Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Pak pasi mori pushtetin në vitin 2013, Edi Rama i adresoi një email ministrave të tij duke i treguar se ishin bërë arrogant, kishin humbur komunikimin me bazën dhe se duhet të linin anijen nëse nuk ktheheshin në drejtimin e rilindjes. Aso kohë, kjo letër u shoqërua me polemika, debate, por edhe habi për standardin e ri të llogaridhënies që po vendosej, të cilin i ndante në dy pjesë. Ata që i quanin show dhe ata që i quanin përgjegjshmëri. Por rituali i shkuljes publike të veshit ndaj zyrtarëve vijoi më tej, duke u kthyer në një traditë edhe pse fjalët e kryeministrit, siç e tregoi koha, pak i morën në konsiderat. Disa prej atyre që lexuan atë email shkuan pas hekurave, të tjerë ende ndyerve të spak dhe disa vijojnë të lëkunden mes akuzave. Megjithëse kanë kaluar 11 vjet nga marrja e pushtetit, retorika e Ramës ndaj të vetëve mbetet po e njëjta. Ndryshon vetëm simbolika ku ania herë bëhet lokomotiv dhe herë timon. Një ditë pasi i dha një superministri 3-1 Blendi Gonxhës, ai sot i ka mbajtur një mbledhje me dyer të mbyllura në shëngjin me pretendimin e një bilanci për punën e secilës ministri dhe secilit drejtori. Por çfarë ka ndërmend kryeministri të bëjë? Një riprojektim të ministrive, hartë të re bashkisht apo reformatim të PS-s? A do të ketë emra të tjerë që do të marrin portofol ministror pas Blendi Gonxhës? Sot në Now do të përpiqemi të bëjmë një analizë jo vetëm të asaj çka po ndodh në Shëngjin, por dhe atë çfarë ka ndodhur në Tiranë në politikën tonë që për herë trazon ujëra. Sigla. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur kabinetin qeveritar në Shëngjin, ku po bën një bilanc të ministrive, performancës së ministrave si dhe punës në komisionet parlamentare. Pjesë e takimit janë krerët e komisioneve parlamentare, zëvendës ministrat, drejtuesit politik të qarqeve si dhe kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla. Shefi i qeverisë ka kërkuar raportim nga secili i pranishëm në mbledhjen informale, ku kërkoi llogari mbi punën që kanë bërë në kryet e ministrive përkatëse. Seancat plenare të zhvilluara vitin e kaluar, numrin e interpelancave apo dhe numrin e projekt ligjeve të depozituara në parlament. Pjesë e diskutimeve ka qenë angazhimi i zhvendësve socialist, ku kreuesi Elis Roz ka kërkuar të di prezencën e deputetëve në terren, përballjen me debatet publike, si dhe diskutimet në komisione. Teksa ka dëgjuar objektivat për vitin 2024, Rama ka kërkuar plan veprimi nga secili duke vendosur afate. Në bllokët e diskutimeve, socialistët janë dalur edhe te përballje me opozitën brenda kuvendit apo dhe procesi i ripërtëritjes në parti. Për mbledhjen e Ramës sot në Shëngjin me ministrat, zëvendës ministrat dhe drejtorët e institucioneve kryesore, të cilët i mblodhi me pretendimin për të bërë një bilanc pune, dhe cili është në vërtet bilanci i punës i kësaj qeverie në gjithë këto vite në pushtet, unë kam kënaqësinë të kem të ftuar zotin Blendi Klosi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste dhe deputet në parlament i kësaj force politike. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kënaqësi që jeni këtu, vini direkt nga Shëngjini. Shpresoj të na zbuloni diçka më shumë nga kjo mbledhje. Me dyer të mbyllura, Eno Bozdo, antar i kryesisë në Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Enton Abilekaj, gazetar, dosja.al. Mirëmbrëma, Enton. Arjan Çani, gazetar. Mirëmbrëma, Arjan. Por unë fillimisht do të shkoj me një herë me gazetarin ton, Ardit Hoxha. Okej, kur ta kemi për pak në një lidhje Skype, në fakt, Arditi është gazetari ynë i Euronews Albania që ka ndjekur sot mbledhjen në Shëngjin. Deri në këto orë të vona, dhe sa të bëhet gati do ta kem në një lidhje, por zoti Klosi, fillimisht, a mund të na zbulosh në këtë studio diçka më shumë rreth asaj që ndodhi sot në Shëngjin, se shumë hermetike ka qenë për mediat? Nuk besoj se duket hermetike kur ju në edhe në kronikën tuaj edhe në bërët e emision besoj në mënyrë informale temat, kanë rrjedhur ato informacione po, me. Po jo, po i tha temat edhe vetë prezenca e titullarëve të institucionet të Partisë Socialiste, pra gjithë drejtuesit e Partisë Socialiste në drejtuesit politik në 12 qarqet, kryetaria e kuvendit, kryetarët e komisioneve parlamentare, antarët e kabinetit qeveritar, bashkë është çështja se diskutuam për një kohë relativisht gjatë në një diskutim të brendshëm për sa i përket mënyrës se si funksionon
politik bërë e Partisë Socialiste, si funksionon ajo që farë kemi bërë në politik, pra që farë kemi bërë në si Partisë Socialiste në këto muaj të fundit, pasi ju besoj e keni ndjekur, kjo takim nuk është takimi parë, natyrisht nuk dojtë asë një takimi fundit, është tashmë një praktikë pune që ne mblidhemi dhe afat gjatë diskutojmë natyrisht jo si në mbledhje të shkurtra apo mbledhje që organizojmë në selit tona, por mbledhje disa orësh, për okay. diskutuar për prioritetet, për ato çfarë mendojmë se do bëjmë mirë në këtë sesion tri politik dhe parlamentar, për të parë se ku është betejë jonë parlamentare, problematikat tona të komisionit parlamentare, në kuadrë të punës parlamentit, në kuadrë të punës Partisë Socialiste, ne patëm publikisht, dhe këtu e kemi diskutuar një kongres ku diskutuam, morëm disa vendime për çfarë duhet bëjmë ne nga sot, ose nga dita e kongresit nga 8 dhjetorit, deri ditën e zgjedhjes në 2025, dhe për këtë patëm një diskutim gjatë se çfarë ne duhet bëjmë në çdo organizatë socialiste, në forumet tona, në teren, çfarë duhet bëjmë me hapin e Partisë Socialiste, me takimet me elektoratin. Ndalemi më gjërësisht, më tutje. Jo, doja t'ju pyesja diçka. Po për përgjegjësi, se të gjitha këto një pjesërisht i kishim dhe në kronik. Për përgjegjësi, a është folur aty sot në këtë mbledhje? Pra në këtë mbledhje ku nuk ka as kamera, cili, nuk shef njëri, po pra, nuk dëgjon njëri. Natyrisht gjithë se cili drejtues. A merr njëri përgjegjësi aty, a kërkohet përgjegjësi? Tani, natyrisht keni tendencë ta bëni opozitare bisedën, shumë mirë keni. Tendencë opozitare, jam për vetë përgjegjësi. Patyshim gjithë se cili. Çdo gazetar i ka, besoj edhe Çani e ka, edhe minimumi është të kërkohet një lloj përgjegjësie pas 11 viteve të qeverisë. Po, tani përgjegjësia është arritje. Gjithë ato mediatike, pa diskutim. Po, përgjegjësia është arritje. Përgjegjësinë kërkon populli zeurisht, nuk kërkon qeveria qeverisë. Jo, nuk e kanë për çfarë. Jo, për njëri tjetrin, meqenëse ka kamera, po pse? Po pse ti kërkon? Jo, mbasi kur do mbasi kokë të bëjnë teatr. Kur bëhet një analizë dhe kur gjithë secili ka kamera? Okay. Kur bëhet një analizë, kur gjithë secili merr fjalën dhe flet për sektorin që mbulon apo për ato çfarë ka marrë përgjegjësi për të zhvilluar në këtë periudhë kohë, padyshim ka një analizë të gjërave që janë realizuar, ka një marrje përgjegjësie apo le të themi komente për gjërat që duhet bëjmë më mirë dhe propozon se çfarë në sektorin e tij mund bëjmë më mirë. Kështu folën të deleguarit e ose drejtuesit politik të qarqë. Për sa i vërtet partisë bashkë. Duket shumë e bukur sikur gjërat shkojnë vaj edhe ju keni folur vetëm për problematika qarqesh. Unë kisha fjalën kur e bëra pyetjen, e kisha fjalën edhe për çka po ndodh në dyert të SPAK-ut ose me drejtësinë. Po, pra dakor, ti tani e keni atë të SPAK-u, e pash edhe kronikën tuaj, kishte disa gjëra që nëse kam qenë e kam marrë dhe unë atë emailin që ju folët. Nuk ka qenë 13, ka qenë 16. 15-16. Okay, pak pasi mori pushtetin në vitin 2013 ishte. Po, për tek sa. Emaili nga ata koleg, po thuaj se të gjithë ishin sot atje dhe nuk është e vërtetë ajo që thatë ju të gjithë janë. Pak e kanë marrë në konsiderat, duke qenë se një pjesë kanë shkuar në burg. Po nuk ka tani. Po mirë, pra, nuk e kanë juve... Ilir Beqa për shembull e ka marrë atë email, pra, po mundon se sot është në dyert të SPAK-ut. Po dakor, pra. Pra këshillën e Ramës që të jetë në drejtimin e rilindjes nuk e ka marrë. Meqense e kishit kronikën që shumica që e kanë marrë atë email nuk janë, po të them shumica që e kanë marrë atë email. Arbena Meta një tjetër, sa nuk kujtua tani. Arbena Meta që e kanë marrë atë email ishin sot në mbledhje apo disa të tjerë natyrisht mbasë se janë më në politikë. Arbena Meta në Arratis, Emir Tahiri në shtëpinë hetim pasuror sot, pra shumë janë ata që i kanë lexuar. Ne kemi bërë këtë bisedë edhe këtu në këtë studio, Partia Socialiste. Mos na nxitë emrat se nuk është kjo ideja. Po s'ka rëndësi, po jo me që e thonë, jo po ta them, e kam thënë në studio, kam thënë këtu te ty në këtë pozicion kam qenë. Partia Socialiste në këto 10 vite ka prodhuar mbasi mbi 100 ministra, ka prodhuar me qindra kryetar bashkie, 180 kryetar bashkie, ka dhënë 61 bashki nga 3 mandate, 180 kryetar bashkie. Pra dhe një numër i caktuar nuk e prish gjithë punën që ka bërë Partia Socialiste, ose nuk e njollos të gjithë atë çfarë ka bërë Partia Socialiste në qeverisën e saj në këto 11 vite. Fakti që para 2 vjetësh morëm mandatin e tretë, fakti që para pak muajsh fituam 54 nga 61 bashki të vendit. Por me fakti që garojmë pas gjithë këtyre ndodhive vjen dhe përgjegjësia. Po dakor, pra, fakti që marrim, fakti që garojmë në 2025-ën shumë të fort për të marrë mandatin e katërt. Padyshim është e vërteta e që thatë, ne ndajmë përgjegjësit për ato që s'kemi bërë ashtu siç duhet, kemi gjëra që duhet i kishim bërë më mirë, ju siguroj
që dhe në takim në sotëm shumë më folë për gjëra që duhet i bëjmë më mirë, dhe çfarë ne duhet të ndryshojmë në punën tonë, në përditshmërinë tonë dhe në risit që duhet cilëm ne në menaxhimin e jetës së vendit, okay. Që të bëjmë më të mirën tonë, në përpiqemi që të bëjmë më të mirë dhe mbledhja e sotme, këtë kishte kryefjalën e saj. Çfarë Partia Socialiste duhet bëjë që t'i bëjë Shqipërisë më mirë? Jo për të vazhduar për të mbajtur pushtetin. Dhe meqë jemi në këtë pikë, para se t'ja u kaloj fjalën kolegëve dhe dy pyetje të shkurtra kam. Meqë jemi në këtë pikë, çfarë porosish ju la Rama? Juve thot. Ju la ndonjë porosit? Po po ashtu do e kishim bërë të hapur, mbledhen dhe bënin porosit publike. Ajo që tash folëm sot dhe diskutojmë. Tregoni dot asgjë, kaj sekretisht. Ti do ndonjë? Po çfarë interesosh më ty? Çfarë do të thotë? Po live jemi dhe mbledhen, nuk janë për të zbardhur mbledhjet. Për të informuar publikun janë duan të dinë ata çfarë porosish ka lënë kryeministri. Po pra, porosia që u la sot është çfarë duhet të bëjmë më mirë që gjërat të ecën në drejtimin e dur, si duhet të shikojmë çdo sektor të asaj çfarë ne kemi përgjegjësi të menaxhojmë, politikës së jetës së vendit apo të qeverisë së jetës së vendit për të bërë më të mirë qytetarët. Shqipëria i ka të gjitha për zgjedhjet, ju tha gjë? Jo, zgjedhjet nuk është temë diskutimi, zgjedhjet e reja. Zgjedhjet janë 2025-ën në afatin e tyre ligjor. Ne tash garojmë sigurt për të marrë mandatin e katërt, por kjo nuk është arsye pse ne ekzistojmë. Arsye pse ne ekzistojmë është për të bërë më të mirën për këtë vend. Arsye pse ne garojmë dhe përpiqemi të ndryshojmë veten tonë, nuk është për të fituar garën me kundërshtarët, por për të shërbyer mirë qytetarëve. Arsyeja për çfarë ne kemi tashmë si objektiva tona të deklaruara është që Shqipëria në 2030-ën të jetë një kampion absolut në rajon për turizmin, për energjinë dhe për inovacionin. Për këto padyshim kemi folur sot. Po e shoh që Eno po qesh se ka qenë dhe slogani i tyre diku kjo e energjisë së rinovueshme. Po jo, është përpjekje, nuk mund të them që ka qenë vërtet edhe pas 15 vitesh. Po. Pasi i kemi sulmuar. Se jo që ka qenë gjithmonë që Shqipëria duhet të bërë një duhet të jetë shumë e fortë në energjinë, sidomos në energjinë rinovueshme, sidomos në ato mundësi që ka të afrojnë natyra në Shqipëri, pra dielli që mund të ndihmojë shumë energjinë solare. Energjia ujore që të ndihmon shumë energjinë në dërësht. Pra, Shqipëria i ka gjitha mundësit që në 2030, por dhe më shpesë në 2030, tjetë kampione në rajon në këtë kuadrë. Shqipëria në gjithë të 30 vite i ka pasur. Në gjithë se doni më shumë në kuadrë të parafrimit të legislacionit, po punohet fort që edhe ma të qëfar kemi folur për inteligencë artificiale, të kemi mundësin që të ecim shumë shpejt në kuadrë për afrimi të legislacionit. Dhe pyetje shumë të shkurtra kam. Po, jemi mësuar në këto mbledhje, që e thatë dhe ju, që nuk është e para, së dojta se fundit, që Rama të flasi me emra. A ju ka vënë Rama nota sot? Vënë nga një nota i. Vlerësime, pra, në këtë kuptim. S'ka marë pjesë në mbledhje që kemi marë nota. Ka qenë një mbledhje, tash një takim pune që me shqetësim ngritën problematikat për shumë fushat caktuara të që ne përpiqemi të mbulojmë, edhe ku mund të bëjmë më mirë. Nuk kam dëgjuar ndonjëherë që të ketë nota, nuk ka pasur sot nota, meqenëse kishte një merak. Mjedo po ju them që në pjesën në shumicën e ditës së sotme ka qenë një diskutim shumë i gjerë për sa i përket politikave, politikë bërjes, jetës parlamentare dhe analiza për ministrat e institucioneve do të vazhdojë sot pasdite dhe nesër. Okay. Ku janë përveç kabinetit qeveritar, edhe zëvendës ministrat, edhe drejtues institucione kryesore të administratës publike. Okej, zoti Klosi, dhe një pyetje të fundit për ju. Si e pritët ju superministrin që krijoi Rama 3-1 pra dhe adha zotit Blendi Gonxhe? Se në të tilla raste ka shumë të pakënaqur besoj në PS ku lista është e gjatë, që presin. Po, nuk besoj që është e pranoj faktin që është superministri, është një ministri. Në tre. Si ministri të tjera. Po nuk është, tani, edhe njërë... është epitet, rrjedhimisht, tre ministri në një. Po nuk janë tre fusha në një fush të caktuar, si që tash, jo më kote të përmonda që Shqipëria synon të ecë shumë para në kuadrë të inovacionet, edhe të asaj që farë mundësia të jeton. Ok, ndalemi pasta, ju si e pritët? Po nuk ka, është kretë normale që në qeverisë e Partisë Socialiste të
të ketë ngjarje të tilla dhe kjo është gjë e mirë. Ju mund ta komentoni natyrisht kolegët dhe komentojnë në mënyrat e tyre, por unë vazhdoj të them fort që kjo është një gjë e mirë që Partia Socialiste nuk pret që të gjërat të ngecin, edhe pastaj të marrin vendime, merr gjithmonë vendime dhe ka intuitën e nevojshme që të kuptojë se kush është prioritet, çfarë gjërash duhet të ecin më mirë, çfarë gjëra duhet të kenë një ritëm caktuar më të fortë, edhe prandaj them që dhe ministriere, bashkimi i dy, sidomos degu ekonomistë dhe inovacionit, natyrisht duke futur dhe kulturën këtu si deg të fortë të ekonomisë, besoj se do t'i japi më tepër ritëm asaj çfarë thash më parë. Shqipëria të jetë një vend që ecën me shpejtësi në kuadër të turizmit, inovacionit edhe të një ekonomie më të qëndrueshme. Okay, besoj se që çdo gjë që bën qeverisja ka notën e saj me që pyetën për jo. Në sa para afronte njerëzit. Dhe këto tre fusha janë fushat që afrojnë më shumë para, mirëqenie dhe punësim të njerëzit. Në fakt shumë mendonin që duhet ishte turizmi në vend kulturës, po çështje tjetër. Ndërkohë, përpara se ta kalojmë në panel fjalën, e kam lidhjen me Ardit Hoxha, me gazetarin ton që ka mbuluar edhe mbledhjen e sotme në Shëngjin. Ardit, mirëmbrëma. A mund të na zbulosh, nuk e di nëse na dëgjove gjatë këtyre minutave, a mund të na zbulosh diçka më shumë rreth kësaj mbledhje, duke qenë se zoti Klosi pak na tha? Po era në fakt zoti Rama, por edhe në Partia Socialiste dhe Qeverisë Socialiste na ka mësuar tash që kur nuk bën tjerë detaje apo lajme nga mbledhjet apo takimet që zhvillojnë, po thuaj se bëhet një mision shumë i vështirë për të mos thënë pamtur për gazetarët. I tillë fakt shumë i vështirë është ato misioni për të mësuar detaje konkrete të asaj që çfarë diskutohej në ambientet e resortit. Për këtë arsye, fari gazetarët me gazetarët nuk u lejuam të qëndrojnë shumë afër ambienteve ku zhvilluan mbledhja. Së dyti, ishte edhe një element tjetër që unë paktën e ndesha në disa raste ose në disa prej personazheve apo personalitetet që ishin pjesëmarrë në takim, të cilët për kohë të gjata, gjatë mbledhjes, nuk kishin telefonin e tyre në port, pra nëse zakonisht këtë kam si eksperiencë të faktë nga pjesa tjetër e kaosit të opozitës, kur gazetarët mundohen që të zbatin apo të lojnë të detaje nga një bebe, mjeti kryesori kontakti të fakt është telefoni dhe mesajet të herë, të socialistët unë kërë arre që në shumë prej tyre në orë të gjatëra, asë nuk kam pasur në përdorim telefonin, ka do të të që ato se që parë kërëmi të të Rama deklaronë të por e të parë të rëfjale e Zotit Klosi, apo edhe personaliteteve të tjera që kam të ditën e sotme, ka qenë mjaftë e vështirë për të zbuluar. Në vijat e trashta, mund të them që sigurisht koordinimi parlamentar ishte me interes të veçantë për kryeministrin Rama, dhe këtë gjë është e konfirmuar të paktën në kontakte që unë kam pasur nga disa prej burimeve, pra kryeministri Rama u ka kërkuar një, dorsta një performancë më të mirë parlamentare në parlament deputetëve. Nuk është era e parë. Po, deri në këtë moment ka qenë okay. Mirë, por në kushtet kur opozita dhe po proteston brenda parlamente ke fjalë. Ka kërkuar më shumë të qëndrueshme. Duket nga kryeministri Rama kërkohet që të jepet ndoshta një marsh më tepër edhe po themi gjithë organizimit edhe mënyrës se si funksionon Partia Socialiste në parlament, duke nisur që nga procesi i hartimit të projektligjeve, diskutimit të tyre në komisionet parlamentare dhe më pas parashtrimi dhe paraqitja në seancën plenare. E kuptoj. Kjo duhet marrë në konsiderat dhe duhet pas parashtrimi gjithmonë nëse do arrihet që të kthejmë normalitetin në parlament, çka duket e vështirë në fakt. Nëse do të merren në konsiderat ato se çfarë thot nga ana tjetër opozita, dhe kjo do të përbënte do ishte me interes në fakt për të mësuar nga zoti Klosi se si do të provojnë që të kthejnë në normalitet parlamentin, pasi përveç se tashmë na ka mësuar që në 3 muajt e fundit neve kemi parë që për ato ligje që Partia Socialiste e ka shumicën dhe do të miratoj i kalon. Problemi është se ka të ligje që duan 84 vota, dhe për të pasur 84, për të miratuar një ligj me 84 vota,
minimalist Partia Socialiste do duhet të ketë edhe një pjesë të opozitës, mbase jo ato opozitë radikale do të cilësoja kështu që drejtohet nga Sali Berisha dhe nga Gazmen Bardhi, por mbase opozitën që drejtohet nga Mirsim Bashka. Por këta të fundit, në tre muajt e fundit ku në parlament dhe në komisione nuk ka pasur normalitet, nuk asu kanë shkuar në seanca, kështu që e kuptoj. Nëse Ardit, Partia Socialiste do ta konfirmojë të lutem. Po? Do ta konfirmojë zoti Klosi këtu. A janë vërtet ato? Po, në fakt kuptoj. Zoti Klosi e konfirmoni? Që kishim telefon e kishim, kjo ishte mbesoj mesajë më... Ja, për të votat, ku, ku do i jeni të votat, ku shte... Po ja, me që kjo kishet bënde me ditë në sotme, që telefonat i kishim e vede. Ja, me dirysh që kjo kërkesa e gazetarëve për të marrë vesh detaje është korrekte nga ana gazetarëve, nuk diskutohet. Po që nuk besoj që ka një pyetje në fakt se unë dëgjova dhe mund ta thuash me zë më të plot. Nuk e di, ndoshta ishte Luizim Basha sot në takim. Po, për sa i përket se ku do gjejmë 84 votat? Fakt ligjvendësi kur e ka krijuar kushtetutën dhe kur e kemi votuar në parlament, kur pastaj është diskutuar dhe ligjet caktuar janë me 84 vota. Jo për të gjetur vota shtesë, po janë me 84 vota, pasaj edhe ndryshimi kushtetuese me 93, me 95. E ju duhen sa vota shtesë? Jo për të gjetur prap vota shtesë, po për të pasur konsensus, edhe për të pasur dakordësi politike në parlament. Kjo është arsye pse janë vënë këto ligje të cilësuar. Janë disa ligje që kalojnë me shumicë të thjeshtë, as me 71 vota mund të kalojnë në parlament, ka disa që kalojnë me 71 vota, ka disa me 84, ka disa me 95. Pra, ligjvendësi ka menduar të tilla sepse kërkon që të ketë dakordsi mes palëve. E qartë, e qartë. Ka pasur është gjë konkretisht, konkretisht tani ka pasur sesion plot parlamentar që nuk ka pasur asnjë kod të miratuar, asnjë ligj me 84 vota sepse nuk është gjetur konsensusi ndërmjet forcave politike. Por kodi zgjedhor përgjithsisht miratuar me 84. Po pra, gjithmonë miratohet me 84, nuk miratohet dot pa 84. Po pra po. Por është miratuar me konsensus, jo me marrëveshje pra, po. Dhe këtë po them, pra në rast se do të bëni parat pa marrëveshje. Patjetër. Jo, ne do po kemi kaluar edhe kur iku PD-ja nga parlamenti, edhe e bën të marrëveshje pastaj prishin. Një sekond pra. Në sesionin e kaluar ikën nga parlamenti erdhi sa deputet tjerë të cilët u zgjodhën me firmën e prap partive të mëdhaja të asaj kohe, PD-së dhe LSI-së. Dhe po ata deputet të zgjedhur me firmat e këtyre drejtuesve votuan në vullnetin e tyre të lirë, në votën e tyre të lirë disa ligje kode, të cilat kundërshtoheshin nga linja zyrtare. Erdhën në 2021 u bën lista e treja deputetësh me prap me shpresën që do vinte në pushtet forcat opozitare. Nuk i dhanë besim në popull, tani po ato njerëz, po ato vota, po ato firma, janë parlamentet dhe këtë debat ndërmjet grupimet caktuarët opozitës, nuk është debat që i takon Partisë Socialiste. Ne do të vazhdojmë të kërkojmë që ligjet që janë me 84 vota, të gjejnë 84 vota në parlament në bazë të konsensuse politike, të cilat pa dyshim nuk mund të arrijen do të me të gjithë, do të arrijen në kuadrë të një ligjë caktuar, mund të jetë një ligjë caktuar, mund të ketë vota mangut dhe nga socialistët, po mund të ketë vota plus nga demokratët, siç mund të kenë ligje që nuk kanë dot asnjë vot nga me këtë do negocioni, pra me këtë do të negocionosh ti. Pra, ne do negocioni. Se ju me non gratën me atë grupin që quhet non grata, i drejtohet nga Gazbardhi tani, nuk negocioni apo? Ne nuk negocojmë me ato firma që mbanin nën një nga firmat Sali Berishën. Këtë e kemi pasur që në kryeterës, që kur shpal non grata, historia e tregoj që kemi pasur drejtë dhe do ishe shumë mirë që edhe kolegët tanë të opozitës të ndiqnin po të një dhe në linjë, ta kishë vyllur historinë e Sali Berishës, sot do t'ishtë një situatë kretë tjetër dhe në parlament edhe ku do në politikën shqiptare, ishë një zgjedhje atyre, mase kjo zgjedhje vazhdojnë edhe më shumë, nuk ditem, besoj kolegët do të shprejnë më shumë për këtë aspekt, por Partia Socialiste do të kërkoj që të bëjat detyrën e sajtë, cilë ligje në parlament, cilë politika në parlament, ti votoj atë që ka mundësi, të kërkoj konsensus më të madhë se sa vota jonë për të votuar kode, ligje, apo politika caktuar, dhe kjo do të shikohet në parlament, nuk kemi ne orakulli që të zgjidhim se me kush do të na votojnë ligje tonë. Pse ngritët thjesht një pyetje, pse ngritët dyshimin që mund të ishte Luizim Basha sot në mbledhje, në Shëngjin? E kanë kartën e tyre të fort brënda
Llogarisë votave që do i duhen për të kaluar jo thjesht kohën zgjedhore, por ndoshta edhe ndryshime kushtetuese në të ardhmen. Është karta e tyre më e fortë për të lëvizur mekanizmat, ashtu siç ndodhi për në vitin 2020 kur me deputet tjerë, dhe kjo është reale që a thot Zoti Klosi, është e vërtet, me deputet tjerë ndryshuan thelbin e marveshjes 5 qershorit, tani flitet dhe besoj do të mri shumë shpejt puna atje, për kohë të rizë gjedhorë dhe do të që do miratohet me votat e kësaj pjesë të opozitës. Sigurisht që Rama do marit qëfar intereson ati për të mbetur në pushtet, por kjo pjesë e opozitës ka për të qenë atje. Me keq e them, shpresoj shumë mos jenë të vërteta fjalët e mia, por besoj që këtu do shkojnë. Okay. Dhe pyetja ime ishte ironike, por i shërben kjo interesit publik as pak. Dhe jam dakord me atë që thot Zoti Klosi në pikën që debati i brendshëm i PD-s nuk është pjesë, ose të paktën teorikisht nuk është pjesë e Partisë Socialiste, por praktikisht rezulton thellësisht e kundërta. Partia Socialiste, Edi Rama, është i futur kokë e këmbë në debatin e brendshëm PD-s. Është i futur në proceset gjyqësore të cilët e çojnë vulën në drejtim Lulzimbashës, për fat keq, po është i futur dhe i kapur mat edhe në të gjithë qëndrimin që ka mbajtur majoranca në kuvendin e Shqipërisë, kur refuzon të njohë grupin më të madh parlamentar. Nuk njeh Gazmend Bardhin si kryetar grupi, nuk njeh kërkesën tonë për komisione hetimore, kërkesën tonë për të patur përfaqësit tona në Komisionin e Reformës Zgjedhore, kërkesën tonë për të ndryshuar drejtuesit e komisioneve parlamentare, më shumë se kaq. Majoranca nuk mund të bëjë gjë. Nuk jam duke folur pasaj për dëbimet masive, goditje dhe 25 deputet përjashtuar këtu, 30 përjashtuar andej, se këto i kanë ngritur dhe raporti dhe ndryshimin e rregullores që praktikisht i heq drejtën ushtrimit të funksionit një deputeti për shkelje etike dhe morale që vetë majoranca i gjykoka se kush janë të rënda apo jo. Nuk jam duke folur për këto gjëra se këto mund të hanë emision tjetër. Por fakti është që kjo majorancë ka zgjedhur të fusi duart këmbët të rinj. Dhe në fakt sot jemi për bilancin. Megjithatë sot jemi meqense për këtë u mblodh dhe kam një pyetje në fakt. Çfarë bilanci ka PS pas? Kjo ishte ajo që 10 vite qeverisje, e kam për të tërë në fakt, edhe për zotin Abileka edhe për. Okej, nëse doni ta shpërndajmë. Jo, mund ta mund përgjigjesh ti shkurt, nëse do ta shpërndajmë. Nuk e di se doni, nëse doni zotrin Abileka. Do në fund. Ma jepni në fund. Po, dakord. Çfarë bilanci ka PS pas 11 vite qeverisje? Kjo është analizë shumë e gjatë. Se sot mblodhëm për bilancin. Edhe pse 11 vite qeverisje është shumë e gjatë, si analizë. Ajo që mund të përmbledhet në pak fjalë, me pak fjalë mund të thuhet në nivelin e demokracisë dhe institucioneve kemi një qeveri që mblidhet me partinë dhe diskuton për qeverisjen e 2024-s. Që këtu kemi me shëmbjen e çdo lloj institucioni, ideje institucionale në një vend. Kjo ndodhte vetëm kohën e Partisë Komuniste, diktaturës. Sa për sy e faqet, paktën, nuk mund të mblidhet partia me qeverinë për diskutuar për qeverisjen. Mund të mblidhet me parlamentin, mund të diskutohet me grupin e majorancës, po partia me qeverin bashkë në një resort aq më keq që nuk kanë mbledhur kur në partinë e tyre. Mbledhen edhe në resort, a e kupton edhe rëndësinë e mbledhjes së qeverisë, pastaj edhe sigurinë e mbledhjes së qeverisë në një resort. Siç u bën në ver, në një resort prapë në Tepelen, kjo tregon një herë që s'kanë sinjoj fare institucionet, janë zero. Institucionet demokratike në këtë vend, institucionet si koncept janë zero. Ashtu si që janë zero, kur Edi Rama kërkon të shkri, të ndaj një ministri ekonomisë nga financët, të shkri tre ministri në një ministri që janë ndryshime strukturore, të shkarkoj dhe një ministre dhe nëzirë vetëm dekretin që ka quar prezidentin për emërimin e një ministri. Nërkoj që janë tre dekretet tjera i duhet të bëhen. Pra, këtë të regon prapë që ai nuk ka ma asë institucion, ai qonë të të dojë dhe bëtë qëfar dojë, nuk i një fare. Kjo është në përpamje demokracisë dhe institucioneve. Që ne kemi bërë shumë hapa mbrapa, shumë hapa mbrapa. Në përpamje e mirëqenjes, po mërë me disa terma kryesorë, mos mërë me shumë gjatë. Përpamje e mirëqenjes, do të temi që kemi një sot të paraqet një të dhënë zyrtare qeveria, që GDP-a është 24 miliard, që GDP-a nominale është, që GDP-a per capita është 8.900-9.000 për person, ndërko që në fakt realiteti është që shumë njerës nuk marin minimumin jetik. Jo, këto janë të dhënat qeverisë. 23% e bugjetit shqiptarve
shpenzohen për ushqim mesatarisht. Pra polarizimi shoqërisë është në nivele ekstreme. Ekstreme varfërimi i shqiptarëve dhe kjo tregon pasaj edhe një shifër tjetër komplementare, e cila është emigracioni që është në nivelit shumë të lartë, shpopullimi. Emigracioni, shpopullimin, pastaj ne duhet kemi një të dhënë nga censuesi zyrtar për të quajtur nëse kemi bëjmë një shpopullim apo jo. Emigracion, niveli i emigracionit është niveli kampion të Ballkanit, me vend i parë për emigracion në Ballkan. Dhe sigurisht jemi në një vend problematik. Në kupton, ne kemi bërë problem në Britaninë e Madhe, kemi bërë problem edhe në Europë. Kështu që iku dhe kjo mirëqenia. Investimet e huaja të mëdha janë zero, nuk ka asnjë kompani të madhe që ka ardhur në këto 10 vjet e gjysmë në Shqipëri për të investuar, asnjë kompani të madhe, zero kompani të madhe. Nuk ka asnjë investim të huaj përveç investimit të shqiptarëve që vijnë këtu që dhe ndërtimi pastaj që është paraja e pist që qarkullon. Okay. Dhe vetëm një arritje që mund të njohim Shqipërisë është që nuk është më në zonën gri të pastrimit të parave. Nuk e di se arriti qeveria këtë, se kjo nuk ka asnjë sens. Okay. Ndërkohë që euro bie dhe legu forcohet, ndërkohë që ndërtimet ndërtohen dhe kredit nuk merren, ndërkohë shqiptarët janë të pastrerë ndërsa apartamentet shiten, unë nuk e di si ka ikur Shqipëria nga zona gri e pastrimit të parave, që kjo është gjë, dhe e dyta shenjë që pse ka ikur Shqipëria nga pastrimi i parave është se si me një rritje ekonomike mesatare rreth 4% në 10 vjet, GDP-a rritet me 70%. Nuk ka asnjë logjikë. Nuk ka asnjë kuptim. Po, ja, patjetër. Dhe kjo është gjë që mund ta zgjidhë vetëm një ekonomi e paligjshme. Okej. Okay. Zoti Klosi, shkurt që t'i jap dhe Çanit. Jo, jo. Klosi, sepse unë të mos ato shifrat e fundit nuk futen fare dose nuk i kuptoj këto GDP-t e kam të merr. E di. Ti e ke ndryshë analizën, po. Pra, në radhë parë pse jo në zyrë, por në një ambient pak më të relaksuar. Kjo është praktikë që përdoret në të gjithë institucionet, përdoret në të gjithë kompanitë mëdha, në të gjithë forumet kur duan të bëjnë një diskutim jashtë diskutimit zyrtar, për një diskutim i cili është shumë më tepër pak më i gjatë, më pa i stresuar, një ambient që ne kemi përdorur gjithmonë dhe është shumë gjë e mirë që dhe kjo nuk është tani një gjë e re. Mblidhen liderët e botës, G7, G8, G20, ka takimet zyrtare me kollare, ka takimet kur mblidhen në përrezorte të ndryshme, ku liderët botërorë diskutojnë pak më të relaksuar se sa i takimin zyrtar. A ishte një takim... Në mbledhje qeveria ke parë në përrezorte ti. Jo, nuk ishte mbledhje qeveria, pra është retrit. Pra, është një takim i të gjithë. Të qoj lëftes rama aty, qoj dhe një dhe rekodës, i qoj dhe të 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 private, ja u japë në private. Të shqetësime tonat. Interesit të publiku, nuk shqetësime që qeveria e Shqipërisë nuk një fare zonët. Të shqetësime. Po, dakord, për jo keni këtë shqetësim, po ju ja përgjigje. Është bërë një rutinë e çdo institucioni prestigjioz ose që real që do të ketë një takim shumë më le të themi të relaksuar se takimi në zyrë apo takimi zyrtar apo mbledhja e qeverisë, nuk kishte një mbledhje qeverie ku marrën vendime. Ishte një takim i përvajsuzve të zgjedhur të Partisë Socialiste, të mandatuar nga Partia Socialiste, se ata antarë të kabinetit janë të gjithë të mandatuar të Partisë Socialiste për të kryer ato detyra, të kryetarëve të komisioneve të mandatuar nga vota grupit parlamentar për të kryer ato detyra dhe deleguarit politik mandatuar të kryesisë të asamblesë kombëtare për të kryer detyrën. Okay, pra, këta titullarë të Partisë Socialiste mblidhen dhe diskutojnë për të çfarë do kemi bërë ose çfarë kemi tashmë në rend të ditës dhe çfarë do të bëjmë në 6 muaj që do të vinë apo në vitin në vazhdim deri në fund të 2024-s. Por në rast se doni edhe për sa i përket bilanceve në këto 11 vjet kemi bërë jashtëzakonisht shumë gjëra të mira, por më padyshim më shumë mund bënim, po përmend 3-4 gjëra që as nuk mendoshim më duhet jap dhe fjalë. Që mund bëshin pa vullnetin, forcën dhe le të themi lak parsinë e Partisë Socialiste. Që nga reforma territoriale që për mua është një reformë e jashtëzakonshme, prapo diskutua sot çfarë duhet bëjmë për të rritur kapacitetet e pushtetit vendor,
transformuam nga 400 komunat e bashkinë, vetëm 61, reforma në drejtësi, një reform e premtuar në 2013, sot e realizuar, reforma në çdo sektor të jetës vendit, 10 milion turist Shqipëria arriti në 2023, vështirë të mendojë vitën përpara. Edhe për kokat që kanë ngrënë në drejtësi nga ana juaj krenarjen. Po pra, ato çfarë kemi bërë ne në këto vite, një dy fishim buxheti i vitit 2024, ishte dy fishi buxhetit 2013. Kemi bërë reforma në arsim, reformat në shëndetësi, reformat në energji, reformat në polici, kemi bërë ato që asë nuk imaginohet të bëhe dhe prandaj duhet jetë Partia Socialiste prapë pushtetë se mund të kthehen disa gjëra mbrapsht. Si reforma që kemi bërë në arsim portalin arsimtar për Shqipërinë, ku ne titular politik nuk kemi pa pavarësinë e institucioneve e kemi realizuar ai sa kemi mundur, apo mund të them. Ja të lutem dhe apo fjalën Çanit, se Çani nuk ka folur akoma. Merr votat e njerëzve, se ka bërë këtë reformë. Dhe më një herë te ti zoti Bozdo. Çani, tani meqense e preku Abilekaj, se në fakt pyetjen e kam për ty bilancin e qeverisë e cili është, po më që e përmendi Abilekaj, a është shqetësim fakti që këta mblidhen pra në një resort dhe nuk është çështja e resortit vetvete, po paratë që shpenzohen te dhoma, hoteli, dreka, darka, ku mund të mblidheshit në një institucion, janë dy ditë në për hotele, zoti Klos. Mund të mblidheshit në një institucion shtetëror, se kemi plot. Tani këtë punë e parave, të them drejtë, punë e parave si paguhen, kështu nuk të them dot gjë, se nuk i di këto. Tash është shqetësim. Janë tonat, janë para tonat, të gjithë vendit. Të kujt? Të gjithë shqiptarëve. Jo, jo. Vetëm nëse ka një biznesmen momental që e ka sponsorizuar, po zakonisht. Po dhe për këtë duhet transparencë. Po Partia Socialiste ka ark në vete. E paguan nga arka vet. Po, paguan qeveria apo? Unë besoj, unë besoj se duhet të ketë një ark. Nuk e di, e di këto punë se është ekonomisë. Që i ka paguar qeveria. Ne kemi, kush i paguan? Shqetësimet qeveritare këto. Tani se jeni shumë çuditshëm, nëse ky është shqetësimi i emisionit tuaj. Jo, me që ngriti zoti Abilekaj ne ishte në retrit. Në shtet tjetër që ishte pyetje shumë e rëndësishme, po në Shqipëri kush pyet ka marr pjesë ku s'ka thënë. Ka qenë me fjetë gjithë secili ka paguar faturën e tij. Sepse është një takim jashtë takimit zyrtar. Pra, ne ishim atje, ministrat janë atje, jo si ministra, po janë si përvojësus Partisë Socialiste. Pa kumë se cilin dhe dhe me? Pra, është kjo lojnë ndërgjegje në Partisë Socialiste, që se cili paguan... Po pa tjetë, së kumë të paguaj, Rama? Të paguaj, Rama? Si e pembledhje në sot? Kjo shpjegon edhe pse janë kthyer disa nga ata që kanë qenë aty. S'kan dashur të paguajnë. Është natë shtrenjtë. Po vjen mund ta vazhdonë sa. Para mund të bëhet shëson sot dhe bilanc. Para mund të bëhet shëson që është bërë një resort tjetër. Si duke njohur, jo, duke ditur tendencën dhe filozofinë e Ramës, vizionin e Ramës, i cili është duhet thënë është një marketues i papar. Le t'ja njohim të merit. Rama përveç tjetër është një marketues i niveleve të larta. Dhe unë kam thënë këtë gjë. Mjafton të shikosh numrin e turistëve që erdhën në këtë verë në Shqipëri. Për mua, pavarësisht se që më të thonë, unë janë kritik në Dajramës, kam qenë gjithë jetën dhe të vazhdoj të jem, po të saj gjëra nuk është se digi... Ja një si merit pjarit të ti. Ja një si merit se pjarit a i e ka, ndoshta të vetë me një gjithë që e bënë me një pasion të papar. E di këtë gjë. E di se e kam, ka pas rase shumë që e kam parë që e bënë me një qeftë matë shumë, me një pasion. Okay. Dhe këtë besoj dhe kundërshtarët e ti nuk ja mohojnë. Në besoj dhe dalë në njëri dhe thotë që jo nuk e ka. E ka. Kështu që ne mund na thot Bozdo pas. Po më ndem. Ora mund ta thon, un ka fort dhe më. Është gjë e rëndësishme të flas për para. Unë tani po flas për formën. Forma është shumë e rëndësishme, sepse unë mendoj që në fakt ai tepër ditët tona forma është vetja përmbajtje, nuk ka përmbajtje në thelb. Gjithçka është formë, e kupton? Kështu që në këtë kuptim mendoj që kjo e shëngjimi që ka qenë atë, nuk e di se çfarë resorti ishte ai, diçka pash në foto kështu në po. Edhe po tjetër resort është pjesë e promos, Erla. Domethënë është pjesë e promovimit. Iku kjo e para, e dyta. Ti më pyete për bilancin e Ramës. Bilanci në këto 11 vjet është e pamundur. Po këto vitet e fundit, po themi se 11 vite është analizë po shumë e gjatë. Me tre fjali, mandatin e parë, me që fol dhe për këtë pjesën e ministrit të ri, Gonxhës. Mandatin e parë që se ju kujtohet, 2013-2017, në mos gabojë Rama ndau financat nga ekonomia. Jo, i bashkoj. Fali bashkoj, ishte e kundërt. Mandati i dytë ndara se
Ishin të ndarë. Ishin të ndarë dhe i bashkë. Aksioma, jo, ishin të ndarë. Vua, Ahmeta i Ministrë Ekonomie. Po, unë kështu e di, pra. Ahmeta i Ministrë Ekonomie, Çan i Ministrë Financës. Da, bravo. Këtë po të rëmbjetë, bravo. Në 2013, Ekonomia e Financës dhe Ministria e Financës, Ministria e Ekonomisë kanë qenë të ndarë. Nga qeverisja jonë. Pastaj vazhdoi Ahmeta i u bë. Tjetër gjë, gjetë fundara në 2013. Po ta vësh, është një gjë në thelb, pra po ta vësh në pra në mandatin e parë i bashkoi. I ndau. Në mandatin e dytë i bashkoi, në mandatin e tretë i ndau prap. I ndau prap. Për ndau prap, tani çojmë në mandatin e katërt. Pra në thelb po ta vësh nuk kurse kanë ndyshë të mafa, ajo që ndryshon Rama, për mendimin tim, cili është opinioni im? Rama është një personazh i cili e imagjinon edhe e ka vizionin për qeverinë dhe për vendin, njësoj si pikturat që bën. Prandaj edhe po ta bësh në çse shkon në zyrë e shikon gjithkohon duke pikturuar, edhe ku flet me njerëz i pikturon. Pra, duke pasur këtë lloj tendence artistike, ai është kjo është për mua. Kjo shpjegon dhe pse ka qef të vesh në resorte, pse ka qef të mos blidhe në institucione, mos vejnë parlament si shta, Endoni, etjere, etjere, pra se thuash, është tipi që do të dalin nga zinxhirët e protokollit, nuk e do protokollin, nuk një farë mënyrë në kuptimin estetik të fjallës. Mirë, se këtu jetë analiza Ramës, të jam, a? Nuk e kuptim dhe ju një dikë, se shkon spak përse. Nuk e dikë. Se përndaj në institucionet edhe ligjet që të tëtohen. U nuk e dikë është e... Po do, ikëm e lëdë kërëministrin edhe bën piktorin. Êshtë e palishme të vesht në resort. Për që përto të shkëtë sërë? Palishme... Ja, ne diskutojmë a është serioze apo jo, pasaj... Jo, palishme apo jo, duhet ka një vendim që mërë qeveria... Jo, jo, spakon se nuk të rëzit se përto. Ka ligje që përsektojnë atë ligje, atë përlishme, varë nga procedura që është njekur, s'po thema është e palishme apo jo. E ma mirë, Reko, po që mos e fuzë ma një organ... Nuk shkon. Po po i përgjie mere së bilancit, po. Po për bilancin e qeverisje, sa ju vetëm për Ramës si personaj, po. Pra, po ta vëshre, Rama është njëri që rishpik vetëm, pra. Edhe kur është mirë, keni vërë edhe kur është mirë, për shumë, kur arin rezultat, a i prap ka një halë. Ai nuk është gata njerëz që thotë jam mirë. Jo, jam keq thot, do të jem më mirë, jam keq do të jem më mirë. Ose kemi bërë për shkak kur thotë, ç'bën ai kështu thotë, nuk do rri gjithë jetën këtu. Unë kam jetën time. Njerëzit që thonë këtë gjë dihet që nuk ikin kur. Këtë pse e thotë? Tani është një parë sekond. E thotë sepse di që shumica e shqiptarëve besojnë. Ke pafund njerëz, pafund, pafund, pafund. Po dalësh nga unazë e madhe, Tiranës, ej, e di si e besojnë. Me gojë hapur. Dhe Rama e njef mentalitetin e njerëzve. E di si ti manipuloj. Di ta bit cirkun. Jemi në shoqëri spektakli. Rama është xhongleri numër 1 i pa zëvendësueshëm në këtë pikë. Dhe jo vetëm Shqipëria është bashkëfyer në politikë spektakël. Europa sot po vuan nga kjo gjë. Shumë shtetet e Europës po vuan nga kjo gjë. Mirë se do ndalemi edhe tek Europa. Dhe prandaj po them, Rama në këto 11 vjet me pak fjalë, se s'kemi kohë të zgjasim shumë. Është duke ecur në ujra të turbullta, të cilat në një mënyrë legitimojnë gjithçka që ai bën. Dhe këtë nuk e bën vetëm Rama, mundohet që të shohë se çfarë ndodh jashtë kufive të Shqipërisë. Mundohet që me modernizmin e tij të kamuflojë shumë gjëra që nuk shkojnë në këtë vend. Dhe aja ka arritur? Kjo është pyetja. U mendoj që në një të shumë në rasëve e ka arritur. Pra, okay. Ajo është kemi thënë gjithmonë që Rama vdes për fasadën, ai ka kthyer në art, ka kthyer në qeverisje. Tani kjo është pyetja që unë shtroj. Qëllimi i Ramës, ose qëllimi i Ramës është vetëm trim pushtet, ai mund trim pushtet 10 vjet qëra. Unë mendoj që ky është qëllimi i çdo kryeminist në botë, trim pushtet. Ajo që na intereson ne është. Ai lën dot apo jo? Është trim pushtet ky bon, ai jep ndonjë gjë më. Ma bën ndonjë gjë. Se ka fare për dëshmë një një zero. Jo, fare zero. Po mendoja nga ta nisja diskutimin tim, fjallën time, ndërhyrjen time. Jo, për ndjesën se u zgjata shumë. Në që përnyrë, jo fare, ndjesë. Mirë, për qeveri, për bilancin e Ramës, por dhe a ka bërë për dhe a i sa duhet për ta vënë qeverin për balë një loj përgjësie, që t'jen dhe e detyruar të bëjë një bilancë. Në që mënyrë do t'a trejtonim, le themi, debatin e Ramës me ministrat e ti që për qeverisjen, ka dy këndvështrime, një këndvështrim komik dhe një këndvështrim tragjik për mua. Besoj të gjitha u konsumuan këtu, por unë do mbajem të ka i që më qënë drejt tragjike, sepse nuk mendoj që sot është folur për një tem të cilën do t'i bëndender çdo kryeministri për ta diskutuar në kushtet e sotme, që është populimi dhe ikja masive shqiptarëve. 1 milion shqiptarë t'i ikur në 10 vitet e fundit.
nuk ka dramë të madhe se kjo, efekt dhe cilës do t'i ndjejmë, besoj unë, dekadën që vjen, e do t'i ndjejmë fort, do t'i ndjejmë, dhe nuk kemi për ta marrë më veten ndoshta edhe për dy dekada nga kjo dramë që po ndodh. Nuk besoj që sot është folur për gjendjen ekonomike dhe varfërinë, kur 35% sipas dënave Bankës Botërore, 35% e popullatës shqiptare jeton me më pak se 6 dollar në ditë. Nuk besoj që sot është folur për arsimin dhe analfabetizmin. Rezultatet e PISA-s treguan që Shqipëria ka zbritur nën tregusin e vitit 2018. Nga viti 2009 në 2018 kanë qenë gjithmonë në rritje. Për herë të parë, për herë të parë zbret në 2018 të paktën kështu e lexova. E nuk besoj që ka folur për atë që është një fenomen tjetër që po e çon drejtimin e zhvillimit ekonomik, modelin ekonomik të vendit në një drejtim komplet paditur. Çështja e pastrimit parave, industrisë së ndërtimit, betonizimit të vendit, po do fillojnë të betonizohen dhe brigjet e liçeneve tani, se jugu ka marrë fund. Ne sot denoncuam një rast të ngjashëm po Gradec me betonizim skandaloz të hyrjes një projekt i ri këtu, të hyrjes së qytetit po Gradecit. E nuk besoj diskutohet tu edhe për atë që është duke falimentuar sektor të tërë të industrisë, siç është sektori fasonist, po dhe eksportues në përgjithësi. Rënja drastike e kursit të këmbimit, forcimi i lekut në kundërshtim me të gjithë logjikën ekonomike, dhe ka vetëm një logjikë që është pastrimi i parave në mënyrë më të vrullshme të mundshme, siç e pohon vetë Banka e Shqipërisë përpara disa vitesh, tani niveli i paras euro në qarkullim do të jetë shumë i madh. Nuk besoj që është folur për arsimin, edhe për premtimin që majoranca ka dhënë për një arsim falas. Më falni, për një arsim që do të investonte 5% prodhimit brendshëm bruto. 2.9% jemi sot. Ka folur edhe për shëndetësim falas. Ka thënë që do të arriste deri në 5% financimin. Sot jemi diku te 3.1 në mos gaboj, më pak në përqindje nga çka gjetur nga qeveria e Sali Berishës në vitin 2009. Nuk është folur besoj edhe për këtë. Dhe këto janë çështje shumë të rënda. Nuk besoj është folur për korrupsionin. Korrupsionin kudo. Kudo që të hedhësh syt, korrupsionin hipotek, korrupsionin arsim, korrupsionin shëndetësi, korrupsionin në të gjitha, siç pohon dhe departamenti shtetit, në raportin e tij. Do hallk të një zyre shtetërore, qoftë të pushtetit vendor, qoftë të pushtetit qendror. Nuk besoj që është folur për energjinë. Është sektori i cili pas 15 vitesh që i kthehemi tezës që s'është normale fare, tezës së qeverisë së Partisë Demokratike ta kthejmë Shqipërinë në të gjitha mundësitë që kemi në superfuqi energjetike. Në atë kohë energjia e erës dhe diellit nuk ishte ende në horizont sepse teknologjia që e till, por ne kishim hidrocentralet. Çfarë bëri Partia Socialiste e Edi Rama? Shkallmoi të gjitha kontratat koncesionare dhe i përzuri ato. Nuk investon më njerëz sot në hidrocentrale. Nuk besoj se është folur për integrimin. Pse pasi kemi hapur 5 herë shampanjën e hapës negociateve, tani që hapen negociatat, fahemi edhe në Greqisë. Në i kohë që Këshilli Evropian, Këshilli Ministrave, praktikisht rendi të dy kushte, ku kushti i parë, që është destabiliteti politik në Shqipëri, dhe situata në parlament, është ai që është më i fortë edhe se veto që pretendohet, apo kërcënimi për veto që pala greke ka vendosur në rastin e Belerit. Nuk besoj që është folur për standardin e zgjedhjeve. Se si zgjedhjet janë rënuar nga vitit 2013. Ta përfundoj zoti Bosh. Un kam dëgjuar 45 minuta, besoj kam thonë time. M'fal se. Nuk besoj që është folur për standardin e zgjedhjeve. Se si zgjedhjet janë rënuar nga vitit 2013 deri në vitin 2021. Se si mekanizma siç thot edhe ose bëhet udhiri të blerjes votës, të kërcënimit të votuesve me vendin e tyre të punësve, për aktivistët dhe të gjithë aplikacionet e tjera që mbajnë nënvëshkim si në një tregim të Orwellit, të gjithë administratën publike çfarë bëhet, si bëhet, tek bëhet, nuk besoj që është diskutuar për këto. Po që diskutuar për këto në fakt do ishte lajm i keq, sepse tregon që edhe zgjedhjet e radhës synon ti marrë me të njëjtin mekanizëm. Nuk besoj që është diskutuar për reformën territoriale. Zoti Klosi mund ta shpalli, besoj një reformë të suksesshme që si dëgjova. Respektoj mendimin e tij, po unë mendoj që kemi humbur një shans shumë të artë kur reforma ishte domosdoshme, përpara disa vitesh u mlodhi komisioni parlamentar, dolën dhe vretjet për reformën territoriale dhe pa u far boja e shkrimit të gjithë rekomandimeve, ta u lan ballën atko drejtuesi i Gurit Socialist që nuk kemi nevojë fare për rekomandimet. E mbani mend se si ka thënë. E zhvlerësoi dhe komisionin e të vetët, përveç atyre tanëve, po dhe të vetët që kishte atje. Nuk, nëse është folur për reformën drejtësi, duhet të folur me frikë të madhe, ose me atë çka ka prodhuar reforma drejtësi. Nuk besoj që është folur për ramën që ekzekuton dhe kanë në kontroll tash çdo qelizë të shtetit shqiptar. Nuk besoj që është folur për reformën në polici, që u përmend këtu si rast suksesi.
ishte reformën politikë që i ktheu gjithë drejtuesve komisariateve në roje të parcelave të drogës që e kanabizuan gjithë Shqipërinë nga lindja në perëndim nga veriu në jug. Dhe është kjo polici sot që toleron kthimin e Shqipërisë në le të themi vendin e tranzitit më të madh të drogave të rënda. Këto nuk janë ato që i thot Eno Bozda apo opozita. Këto janë raporte ndërkombëtare të shkruajtura të zezme të bardhë. Këto janë shqetësime veçanërisht në kushtet kur mblidhen të gjitha bashkë, që tregojnë që vendi është absolutisht në një ngërç shumë të madh, moral, politik, institucional. A është folur për këtë? Unë nuk e di. Do ishte në nderin e Partisë Socialiste dhe kryeministit të folur. Po nuk besoj se është folur për këtë gjë. Nuk besoj që është folur për këtë gjë. Dakord, edhe një gjë tjetër. Për censusin, a është folur fakti që shqiptarët kanë ikur? Se kjo është drama më e madhe. E të gjitha këto që unë thash, përmblidhen eksaktësisht këtu. Shqiptarët brektisin vendin. 1 milion shqiptarë në 10 vite është tragjedia më e madhe. Kjo pra është përgjigje. Tragjedia më e madhe. Kjo është përgjigje. Eno sabotan përgjigje në gjitha këtyre. Nëse është folur kjo... Po ikin shqiptarët. Atere... Po ikin pra... Nëse është folur... Pra vëjnë një shqiptarë në osh, a i bën përshtypje që veris kjo, a i shqiptarë në osh, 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 a i që theti, se unë jam dakord me gjithë që theti. Po, ja, se ka ca njerëz. Po, ke drejt. Nuk e shok ai zi, nuk do ta shok ai zi. Atyre që u bën përshtypje, që ta bëjmë thjesht bisedën, ikin nga Shqipëria valla. Ata që vazhdojnë ri këtu, domethënë që janë dakord me përjashtim tuaj që kanë ambicie për të ardhur në pushtet. Tuaj, domethënë partisë tuaj. A mund të përjem ambicien politike? Dhe në përjashtim të atyre 6000 votave që votojnë opozitën. Po, pra, po, se jo të gjithë vinë në pushtet, ata janë votuesur në opozitën. Po, ikin, ikin. Dakord, pra. Pra, këto janë çështje që më fal, se ta them këtu. Po, po, edhe një sens bisedës. Po, pra, po, bise, po, këtë duhet të them dhe unë. Se unë jam dakord me ty. Këto janë çështje që janë shqetësimi më i madh sot, se duhet të shohim ai këndvështrim. Ku po shkon Shqipëria? Kaq. Është diagnoz, është diagnostike pa parë. Jam shumë dakord me ty. Unë jam dakord me ty, mova, me të gjitha këto. Problemi është e çfarë pastaj? Jo, ta them un po. Jo, e çfarë pastaj, edhe? Po ky është absurd, po se këtu kemi një katër absurd. Po pse? Nëse thuhet dhe çfarë pastaj, pastaj. Jo, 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 ata përfundoj çanin. Ja, jam dakord me me çfarë po, problemi është atje çfarë pastaj. Kush qetësohet nga këto? Bile ka një shprehje më të fortë në shqip se çfarë pastaj. Thotë kujt i plasi? E fal, ose këtë jam duke thënë. Ndjes për domethënë, po po. Normalisht, ata që qetësohen nga këtë gjë, duhet të rrezojnë patjetër Ramon. Dhe ju nuk i bërgjin dot pyetjes, si e rrezojnë këtë njerëz? Që po bën këto të pabëra. Jo, një sekond tani. Dhe më fal, si e rrezojnë sepse të gjitha këto morba. Ne i marrim të mi qenë. Bile unë se kuptoj të klosi vet. Dhe klosi vet që është që ka detyrë të lartë atë parti, duhet thotë po më po janë vërtetë. Ja që shqiptarët na duan. Ata që kanë mbetur këtu. Kjo është histori tjetër se duan shqiptarët. Po, jo, po kjo është, po kjo është histori tjetër. Ja ta japi përgjigjen. Si merren votat të shqiptarëve? Gash premis do bëjmë analizën. Gash premis do bëjmë analizën. Ngriti disa shqetësime. Ngriti disa, bëri një nuk besohet atë. Bëri një pyetje të gjatë. Të jenë folur në atë mbledhje një sër çështje. Edhe më vjen tani mbas të duket çu si arbitra se jo e vërtet. Po unë do doja të thejo zëtë Bosko që po bravo i gjete të gjitha çështjet që u diskutuan sot. Të gjitha temat që ngrejti zëtë Bosko, pati i diskutuan. Pra sigur e kam bajtur vetë agendën e qeverisë. Në fakt, kjo është dhe agenda e Shqipërisë. Të gjitha këtë gjitha shumë nga agenda e Shqipërisë? Po këto janë problematika kërësore. Ta marrë, nuk ndërpërë në shumë. Vetëm një, nuk duhet të mpresë, se më falë. Tani, dhe duhet bëjmë, nëse keni diskutuar shumë edhe... Dakord. Nuk doja që të ndërpërgjësha me juve, për respekt edhe personal në që se do. Jo, jo, respekt ishë ndërsjel të mbyllë tu. Pra, agenda që ju ndërtuat është paka shumë temat që diskutuan sot. Më jepni t'jap, më lejoni t'jap unë përgjigje të pyetjeve a u diskutua se si do të rikthehen shqiptarët. Po është e vërtet që u diskutua. Edhe se çfarë duhet bëj qeverisja shqiptare që ata 33 që janë shkolluar jashtë, që janë tashmë, që kanë dhënë, japin kontributin e tyre, ose janë tashmë kontingjenti i mundshëm për të ardhur në Shqipëri, çfarë duhet të gjejnë në Shqipëri? Shqipëri duhet të gjejnë dy gjëra. E para një rrog tashmë konkurruese ose të le të themi të pranueshme për realitetin shqiptar dhe në fakt me rajonin, dhe mos harrojmë që në Shqipëri paga mesatare ka vajtur 900 euro, dhe kjo është një pagë jetrore. O, tani jo, nuk ju ndërpreva. Publike, pra, sektorin publik. Pa, sektorin publik, jo, po flasim për sektorin publik. Po flasim për sektorin publik. Pra, janë të gjitha mundësit tani që në bazë të asaj çfarë duam të bëjmë ne që të kemi mundësi të thithim disa elemente më të përgatitur, ka mundësi Shqipëria të afrojë një rrogë më të mirë. Dhe kjo është në fakt një kërkesë që është njerëzore.
Nuk besoj se mund themi që të vinë punojnë me rroga më tulta. Pra, rritja e rrogës, rritja e mirëqenies jetës vendit, bën të mundur që të kthehen shqiptarët, ata që kanë mundësi të vinë dhe të punojnë në institucionet tona. Po për ata të tjerë që mos i kanë fare çfarë bëhet. Po pra, po kjo pra kështu është ajo, është si en komunikuese. Dhe kjo gjë ndodh në gjithë botën dhe gjithë bota ka këtë problemin që ka dhe Shqipëria punë punësimit. Lëvizja migratore është në gjithë botën. Ju jeni një nga ato erla që keni provuar emigracionin, jeni kthyer, jeni shkolluar, tani e gjeni veten këtu, nuk jeni pse tikni më nga kjo, nuk do gjeni. Si ishte emigrimi im, ja? Po pra, shkollim pra, po një eksperiencë jashtë Shqipërisë pra. Pra, një nga temat. Tema dytë është lufta kundër korrupsionit, ta zot. A keni folur? Po është folur gjatë. Dhe natyrisht kush është mundësia? Mundësia është çfarë po bëjmë me teknologjinë e informacionit? Çfarë po bëjmë me e-Albanian? Ku tashmë mira shërbime të përditshme të qytetarëve, kontaktet të përditshme të qytetarët kanë me administratën, nuk janë më. Pra, një qytetar nuk duhet paguaj më siç ka paguar në kohët e tjera, po them gjatë gjithë qeverisë shqiptare, lek për të marrë një certifikat. Nuk duhet të paguaj dhe të ketë kontakt me një administrator të korruptuar këtu apo aty, sepse të gjithë shërbimet janë online. A u fol për problematika? A u fol për problematika? Po këto janë pra. A u fol për problematika që kanë të bëjnë me integrimin? Pa dyshim, u fol për problematika që kanë të bëjnë me integrimin. Dhe pa dyshim u fol çfarë kemi ne mundësi. Stafi jonë i brendshëm i administratës publike, punojnë si tant në institucione për të përgjigjur dhe realisht kanë bërë një figurë të jashtëzakonshme në raport me Bashkimin Evropian dhe në screening që u bë Shqipërisë, edhe krahasuar me vendet e tjera të rajonit, po ashtu krahasuar me Maqedoninë e Veriut që ishin paralel shumë më të mirë se ata, por ama ajo që po bëjmë teknologjinë e informacionit që ta lejon koha në cilën po jetojmë, pra inteligjencën artificiale, për të pasur një sistem shumë më të shpejtë të implementimit dhe të transformimit të licencionit për kadrë, të parafruar me licencionin shqiptar me atë të Bashkimit Evropian, është një arritje jashtëzakonshme që do ndodhë në këtë kuadër. A u shfolur në mbledhjen e sotme problematika për gjithë ato ju, po patjetër, patjetër. Për reformën territoriale. Po do të ishte shumë mirë dhe e kam thënë disa herë në këtë studio. Do të ishte shumë mirë që Partia Demokratike e Bashkuar asaj kohe të vinte në komisionin e reformës territoriale 2015, mos ta abandononte, të kishim një dakordsi shumë më të mirë për reformën dhe të shkonim përpara dhe të kishim një dakordsi. Po ashtu do të ishte shumë mirë që në komisionin bipartizan që përmendi kolegu, të kishim një qartësi nga profesorët e opozitës. Jo të vinin atje të thoshin, meqense ju e bët 61, ne duam të shkojmë 100. Pra, ne sot kuptojmë që Shqipëria ka edhe nga kjo problematikat që kemi thënë të emigracionit dhe të migrimit dhe të lëvizjes të brendshme, jo vetëm emigrim, po dhe migrimin e brendshëm, ne kemi nevojë të shikojmë se bashkitë të nivelit 2 apo 3 apo të 4 ka dhe nivelit 5, për le të themi këto 2 dhe 3, pa dyshim do duhet kuptojnë që nuk i kryen dot funksionet që për cilat bashkitë funksionat. Okay, dhe duhet të shikojmë që reformat e reale jo të zgjerohet, po të kemi mundësin ta miksojmë pak më shumë dhe të kuptojmë shërbimet, pagat e këtyre punëzve, mënyrës e si funksionat. A u folë sot në takimin e sotëm për mirëqenien, për a u folë sot në takimin e sotëm se çfarë do të bëjmë ne me për të forcuar reformën në drejtësi. Pa dyshim që u folë. Klosi, më vjen një mesazh nga një banor që më thotë 5.000 euro kam paguar në dorë të hipoteke Vlorës për një refreskim. Do të thënë, është dhe propagandë kjo gjitha, që tani i Albania... Po, pra tani kjo është tani, sepse a i banori... Që korupcioni vazhdo me rëndë që më thoni është... Pra që nuk është dukur korupcioni, kjo është ideja e Çanit. A i banori Vlorës e ka gënjeshtër, sepse që kur është vënë kjo sistem i rritë pak të ndoatë, a i nuk e ditë se kush ja bënë praktikën. Praktika ati mund bëhet në Lezhë, a u mund bëhet në Shkodër, a u mund bëhet në Berat. Së shu. Po këshu pra është. Po jo, po këshu pra është. Pra, kjo që thotë që banori që ka paguar... Ka punoj, përsa pa ti një hipotekë, nuk është se s'ka. Jo, pra, nuk ka fare. Hipoteka e Vlorës është në Tiranë. Ka një nuk ka fare, më do të jam fjallën. Nuk ka hipoteka e Vlorës është në Tiranë. Njerëzit aplikojnë online. Vetëm një pyetje shumë të shkurtër kisha vini klasë. A ka raste, a ka raste. Shumisa jesë dhe bëjnë online. Jo, pra, nuk mund të apërbryshe, pra, nuk kemi një
Shkosh ku të shkosh takosh një diku një sekser që punon në shtet që ja bën me lekë me kaq të mish historia. Po dëgjoni para ministrit. Zoti Klosi, e mira është bër, gjë e madhe është bër. Rregull pra punë te. Zoti Klosi, jo, meqense e përmendë edhe para se të kalojë në reklama dhe të ja fjalën. Për gjithë tjerat që tha Bozo, mund të pyesi nëse unë harro. Kemi folur thatë ju. S'ka nevojë ti përmendim të gjitha, por meqense përmendëm edhe reformën territoriale se më interes. Po fol për lekun, po padyshim u fol. Tani, çfarë duhet të themi që Shqipëria është keq që ka lekun e fort, po jo më kjo është politikë shumë pozitive dhe leku shqiptar. Logjikë ekonomike do të bëjë zonë që tani. Jo, po tani kjo është histori e tyre. Ne pastrimin e parë. A do bëjmë analiza, bashkë me jam ekspert i fushës, unë jam ekspert për këtë për të thënë që sot leku i fort ndihmon ekonominë shqiptare. Jo, pra se s'ka ndihmuar fasonët dhe një sër kategorisë të tjera, por mos e shihemi ka industri që nuk janë permanente në Shqipëri. Se vetë e përmendë reformën industria se si ecën. Reformën territoriale dhe tha që ka disa bashki edhe të katërat, pesta që nuk e kryejn funksionin. Mos keni gjë në plan ta reduktoni hartën territoriale në 28 bashki, ktheheni praktikisht në kohën e... E la para se të bëni pyetje mund të bëni një draft informal patjetër. Kam qenë partizani bashkimit shumë më tepër të bashkive. Nuk di të them se jam në sektor tani, jam kam qenë antar i komisionit kur është bërë në 2015. Kam qenë partizan, jam partizan që duhet parë mirë funksionimi institucional i bashkive. Do të shikohet ministri i shtetit për pushtetin vendor dhe kjo ishte një arritje, një risi e re. Arvur Mazdiku, vu ministër vetëm para pak muajsh, sepse ky është një prioritet. Dhe prandaj është aty, dhe prandaj Gonxha u vu ministër tani ose u krijua ky institucion, sepse për Shqipërinë është një prioritet, të ecim më fort ekonomia. Jo, natyrisht qenia me financën ka qenë një zgjidhje, por me që çani e ngriti si shqetësim, tani është parë që ekonomia është shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Inovacioni është po ashtu jashtëzakonisht i rëndësishëm. Dolëm tani nga tema, pra, jo. Do ta japim fjalën tek ajo e zotit Mazniku. Zoti Mazniku me stafin e tij kanë bërë një studim të plot të gjithë situatës në vend. Do të ketë disa propozime të tjera për sa i përket që s'kan të bëjnë, mbase nuk kanë të bëjnë me reduktimin e numrit bashkive, por ama me forcimin e kapaciteteve bashkiake për të menaxhuar më mirë detyrat që bashkitë kanë mbi vete për të qeverisur jetën lokale të vendit. Pa dëshim që kjo do të ketë një diskutim më të gjerë. Dhe sot u fol për këtë, prapë edhe më fol sot. Që ka një projekt për të shkuar. Jo, nuk ka një projekt. Nuk ka një diskutim për numër. Nuk kuptoi unë kohën. Nuk ka një diskutim për numër. Ka një diskutim për territorin e banorëve. Do më janë si administrativa do të bëjë. Edhe kjo është kontrolli territori, nuk rrollon dot. Se pasojnë do të shkojnë në shkëndijë të Tiranës. Vetëm sa ta përfundoj, më duhet të shkoj në reklamën dhe do ta jap gjithë kohën e mundshme. Jo, një bashki. Kjo është një diskutim shumë i funksionon kjo. Kjo është për 28 bashki. Jo, po ta them prapë, nuk ka një diskutim për numrin. Ka një diskutim që pushteti vendor duhet të marrë shumë të tepër forcë menaxheriale dhe të kuptojmë të realizojë më mirë funksionet e tij, që kjo që tha Çani, dhe atë çfarë është bërë bashkimi i komunave në një bashki më të fortë. Është bërë që atyre zona rurale të shërbehet si në zonat urban. Pra, mos ketë një trajtim të ndryshëm në qendër dhe në periferi. Mos ketë një shërbim të ndryshëm në qendër dhe në periferi. Por një bashki e fort, ka mundësi që të ketë ekonomi më të fort, ka mundësi të ketë buxhet më të madh, ka mundësi të ketë flotë mjetesh shumë të përqendruar dhe ka mundësi të shërbejë shumë mirë qytetarëve. Meriton emision më vete. Një fjalë çan vetëm se duhet shkën reklamën. Një batutë kisha se më kujtova tani, harrova të thoshë hiç parë. Çfarë? Ju harroni edhe gjë tjetër. Edhe Klosi çu disi ja harroi. Se më kujtuan nga Gonxha. Ju e dini që një nga syt që Gonxha do të thonë u bë ministër, promovuar ministër pas kaq vitesh, ëri. Është se duhet përfundoj atë pjesën e Formula 1 në Elbasan. A dini ç'do bëhet atje apo? Do bëhet nami me atë merr mandatin e 5 rama. Po, e ka thënë ai si premtim, po. Patjetër. Padyshim që është një gjë shumë interesante për Shqipërinë. Jo, jo, mirë, mirë se ti. Ajo na ka mbetur çani se të gjitha të tjera i kemi edhe formula. Prandaj po them, e kuptoni tani, e kuptoni si filloi biseda dhe si po vazhdon. Pra këtë vend do flitet tani për ekonomi, kujdes. Për mirëqenie, rroga më të shtrenjta, për turizëm, për turizëm. Njësoj si njësoj, kshu ka filluar këto. Principatat kshu fillojnë, principatat. Flitet për mirëqenie, për pasuri, kur lideri është i padiskutueshëm. Okay. Vetëm ai nuk do të ndrohet. Të gjitha të tjerat mund të s'kan as mërqen jam mos gjë. Ka bëhet, po bëhet, po vjen regjime me qetësi, po vjen. Ka regjime autokratike si Turqia. Po vjen anton. Që kanë paktën rritjen e mërqenjes
Edhe pranojnë kufizime demokratike dhe liri. Ka dhe varfrit të madhe Turqia, kujdes. Tu është skandal. Është polarizuar shumë. Tu ja, zoti Glozi sa po pranoj që ne njojmë gjithë problematikën. Ne jemi praktikisht në këto para që marim. Në këto një vitin gjusëm që nga kanë betur. Jemi më të varfër së në 2013. Po me se rojmë më vla këta njerës më vla. Si ka më, me se rojmë më vla. Po sot jemi më të varfër së në 2013. Ta problematikën, Jo, si mund të bëhet më mirë? Shkojmë në një hapësirë publicitare e flasim në pjesën e dytë, si rrojnë shqiptarët. Në çfarë mund të bëhet më mirë? Thank you.
Jemi rikthyer në studio, po flasim për mbledhjen e sotme të Ramës me ministrat, zvëncë ministrat dhe drejtorët e institucioneve për të bërë një bilanc të punës. Është mbledhje dy ditore, në fakt, është dita e nesërme, po për te kritikave që përmendëm në pjesën e parë, zotja Bileka, ja ka ndonjë gjë të mirë që ka bërë Rama gjatë këtyre viteve? Në opinionin e Abdylekës. Në opinionin tim, rezultati vjetër. Në opinionin tim, është kjo që tha zoti Klosi, që ne i pranuam të gjitha këto dështimet. Edhe për në 10 vite gjysëm, tani në 1 vit e gjysëm që na ka mbetur, do i rregullojmë. Se 1 vit e gjysëm ka mbet. Në këto, pra ne kemi, shiko çka kemi. Problemi ynë ndryshe nga atipikisht nga gjithë këto autokracitë që marrim shembull. Që kryesisht referohem Erdoganit, Vučićit, cilët i kopjon Raman përgjithësi. Kur fut një lider opozite për shembull, ta e kopjon andaj. Kur e fut në burg. Kur ndalon këto, kur përçan opozitën e kopjon te Vučić. Ose Benerin për shembull, i bashkon akoma ta marrë në burg. Po, kur i fut ta, i për ka kopjon. Ndryshe nga këta, ne nuk kemi as investime tuaj, as rritje të mirëqenies, as investime strategjike të mëdha. Ne jemi një vend që varfërohemi çdo ditë dhe ndërkohë kontrollohemi çdo ditë dhe na mohojnë të drejtat çdo ditë, të drejtat politike. E kupton? Pra, kështu ka ecur Shqipëria në këto 10 vjet. Domethënë ne jemi kanabizuar jo që të pasuruar njerëzit, ne u kanabizuar që të tonë zgjedhjet dhe ai grupi që do ndihmonte në fitoren e zgjedhjeve të kishte mundësi financiare ta bënte. Apo e kupton? Ne kemi po bëjmë ndërtime jo që njerëzit të strehohen, se njerëzit janë pa streh. Ne po bëjmë ndërtime jo që njerëzit të marrin shpiq me qira më të lirë, studentët edhe punonjësit. Edhe çiftet e reja. Edhe çiftet e reja, siç ndodh për shembull në Hungari me Orbanin, që i stimulon dhe u jep një shtëpi dhe me kredit të lirë në çiftet e reja dhe pastaj u fal. Jo, ne e bëjmë që të tonë një grup njerëzish dhe ky grup i njerëzve të sponsorizojë sistemin. Që të rrisë sistemi politik në vend, të jetë sa më i fortë. Pra, ne të gjitha nismat ekonomike nuk i lidhim me mirëqenien, ne i lidhim me investimin në një sistem, me një sistem politik i cili mohon të drejtat tona, një regjimi autokratik. Shumë shkurt vetëm të lutem më sot. A është Shqipëria një vend ku po merr investimet tuaja? Nuk e di tani informacionet zotë Abdylekaj, a është njohës i vjetër i politikës edhe i mjedisit shqiptar, edhe ka opinionet i, por unë tem që zbesoj se Shqipëria ka pasur moment më tartë, përse e përket investime, sidomos në energji dhe në turizm, sidomos me... Po që ditet sërishë, zotë i brazë, dhe shumë? Pra, investimet që po bëhet në sisteme fotovoltaikve janë të niveleve miliarda, investimi që po bëhet në portin e Durrësit është pak në 2 miliard euro, nga investitorët 100% i huaj, investimi që po bëhet në aeroportin e Vlorës është investimi huaj, investimet që po bëhet në ndërtimin e rrugëve kryesore të vendit tashmë janë investime të kredituara nga bankat, atë çfarë po bëjnë investitorët privat, investimet që po bëhen në hotelerinë shqiptare janë investime të kredituara nga bankat në me qindra milion euro investohen në turizmin shqiptar, pra gjitha këto ja është një ekonomi e cila është krijuar fal. Jo, janë fal politikave të kësaj qeveri. Nuk ka ndodhur këto gjëra rastësisht. Janë fal politikave permanente dhe të fokusuara të qeverisë për të rritur këtë sektor të ekonomisë. Ti japim pa kohën opozitës se në parlament ja hiqni dhe i përjashtoni, po të paktën këtu. Jo, zoti Bozdan. Replikon Enon në emrin tim, po, s'ka gjë. Zoti Bozdan. Po. Okej. Se vazhdojmë vonën, po. Po. Po bëj vetëm një hyrje të shpejtë për investimet e huaja direkte. Të jap vetëm dy shifra për të kuptuar ku jemi dhe për kuptuar çfarë diskutojmë. Për herë të parë Shqipëria ka thyer barrierën e 1 miliard euro investimet e huaja direkte investuar në ekonominë shqiptare në vitin 2009. Sot jemi eksaktësisht në të njëjtën shumë, me celu hatje gjatë viteve, s'po fus vitet e pandemisë, se kuptohet që kanë qenë vite jo të mira ekonomike për gjitha. Pra, në pse bie 13 vite të plota, po thuaj se jemi në të njëjtin nivel të investimeve tuaja direkte të nivelit mesatar të qeverisë së Berisha. Dhe mbyll tu këtë çështje, okay. Në kohë që potenciali i Shqipërisë është për minimalisht dy herë më shumë se kaq. Dhe mbyll tu këtë çështje. Tani, dëgjova zotin Klosi që u përgjigj pak a shumë që tema tilla janë diskutuar, ato që ngrita unë, dhe që besoj janë diskutuar atje dhe kanë marrë një përgjigje. Që nga diskutuar, çfarë mund bëj Partia Socialiste, qeverisja e saj, për të rikthyer shqiptarët.
Unë them çfarë ka bërë realisht, nuk kam qenë atje brenda, për fat mirë, po them çfarë është ka ndodhur realisht. Çfarë po ndodh realisht është që në fillimin e këtij viti, atyre që quhen profesionet lira, 30.000 familje i rritet, i futet taksimi progresiv në të ardhurat profesionet lira, inxhinierë, mjekë, ata që punojnë privat, pra. Praktikisht përfaqësuesit më të zë shtesës mesme, i futet një taksim progresiv deri në 23%. A është ky sinjali më i mirë që qeveria i thotë këtyre rinë investoni dhe punoni vendin tuaj jo? Në mënyrë absolute, kjo do rrisi ose evazioni fiskal, ose shumë prej tyre që kanë qenë të rezistuar deri në ditët e fundit për të mos braktisur vendin, do ta shikojnë tani mundësinë e braktisjes se vendi është bërë i pajetueshëm. Çfarë tjetër? Gjysma e popullatës jeton në fshat. E dini që edhe me skandalin e fondeve të Ipardit, sot Shqipëria, qeveria shqiptare investon për financim për sektorin bujësor, sipas vetë planeve të qeverisë diku te 30 milion euro në vit, sepse fondet e Ipardit mungojnë dhe këto janë absolutisht 1/3 ose 1/4 e investimeve që bëjnë vende të tjera të krahasueshme për ne në rajon. Kush është arsyeja pse braktiset fshati? Braktiset fshati se nuk ka më absolutisht asnjë lloj alternative. E dini çfarë po ndodh? Që nuk ka më prodhim vendas. Është historia e barazi, e diferencimit të TVSH-s dhe që gjithë lobet importuese me paketën e ri fiskale janë duke u ndihmuar. Nuk ka më asnjë lloj interesi të prodhojmë fermerët, edhe qumësht, edhe mishë dhe prodhime të tjera. Dhe kjo është e vërteta kështu siç po e themun. Është diskutuar, u diskutua për klub rrogën mesatare, shumë mirë. Ka qenë iniciativë e munguar e qeverisë në krye të 10 viteve për të rritur rrogën mesatare. E para u fol për rrogën mesatare të gjithë shqiptarëve, nuk është e vërtetë. Jemi duke folur për rrok të administratës publike dhe nuk është bërë ende 900 euro, deri diku nga vjeshta e 2024-s me faza pretendohet që të bëhet 900 euro. Flitet tu për u diskutuar për korrupsionin dhe u përmend portali i Albania. Dakor, le të themi që një pjesë e shërbimeve janë zhvendosur atje. Po e dini që ka qenë portali i prokurimeve elektronike të qeverisë Berisha, për cilën ne kemi marrë shpirtin e dytë në nivelin nga UKB-ja, nivelin ndërkombëtar. E dini çfarë ndodh me prokurimet sot në këtë vend? E dini që vetëm 30% e prokurimeve vlerësohen nëpërmjet portalit elektronik dhe 60% e prokurimeve janë me ofertë të vetme dhe me vlerë 98 apo 99% fondit limit? E kuptoni ku kemi mbritur dhe sado portali që një qeveri të shpiki, nëse fryma është për të korruptuar nga fillimi deri në fund nga mjezi në darkë, nuk ka portal që e shpëton një gjë të tillë. Nuk ka portal që nëse ka mundësi ta mbaroj. U fol për mirëqenien këtu. Sado rrogat që të rriten, statistik dhe ne nuk i shpëtojmë dot. Fuqia blerëse e shqiptarit mesatar në vitin 2013 ka qenë më e madhe nga ç'është në vitin 2023. Shqiptarët sot praktikisht me rritjen e çmimeve janë më të varfër, nuk janë më të pasur. Kjo është e vetmja qeveri që gjatë viteve të pandemisë dhe për shkak të luftës Rusi-Ukrainë arkëtoi surplus në arkën e shtetit rreth 600 milion euro, diçka më pak për të qenë i saktë se 570 milion euro. E dini që kjo qeveri nuk dha asgjë mbrapsht në formën e paketave, qoftë për fermerët, qoftë për ekonominë, qoftë për ata fasonistë janë lutur qeverisë vetëm në gjë. Na krijoi një agjenci që të na ruaj nga kursi i këmbimit. Ka qenë premtimi i Arben Ahmetit, dikur zëvendës kryeministër dhe ministër i ekonomisë, që një gjë e tillë do të ndodhte. Dhe nuk ka ndodhur sot. Dhe sot janë 73.000 familje që cilat rrezikojnë. Fasoni dhe eksporti është në ditën e vet më të zezë nga ç'e kujtonim ne. Ta dini këtë gjë dhe është diçka që shumë shpejt do ta shikoni rrugëve të Tiranës. Pra, nëse janë folur këto gjëra, shumë njerëz që janë folur, por serioziteti, unë besoj, do të ishte që flitet për një çështje, mbahet një qendrim publik dhe shpallet një plan i caktuar. Çfarë mund të flitet për shpopullimin e Shqipërisë? Sepse kryeministri e bën gjithçka rroz. Ktu jetojmë në një vend të lirë, ktu jetojmë në një vend të lumtur, kush do ikën sepse ky është dhe emigracioni dhe emigrant, po, vendet e tjera sigurisht që e përjetojnë emigracionin, por askush nga vendet e ngjashme me Shqipërinë nuk i është drobitur shoqëria me 1/3 e popullatës në krye të një dekade. Kjo është një shifër e papar. Dhe për çfarë arsye ne patëm një refluks pozitiv në vitin, mos gaboj, nga 2005 deri në vitin 2012, sepse pastaj ndodhi kriza botërore që e pamundur. Pse ndodhin sot që ikin shqiptarët? Kështu që këto janë tema vërtet shumë të nxehta dhe këto nuk kalojnë dot në një resort, a qoftë edhe me një diskutim të ndershëm, dhe këtu nuk kam ironikë, po përpiqem të jem i hapur, në një diskutim të ndershëm mes ekipit të qeverisës. Këto janë tema kombëtare, këto kërkojnë platforma kombëtare, kërkojnë uljen në opozitën në tavolin, kërkojnë marjen e masave dhe politikave të cilat nuk zhbëhen për 2 vite apo 3 vite, se këtu zhbëhen politikat sa i qëndrohet ministri.
ministri. Çfarë mund t'i them un koncept të qeverisës së Tiranës kur bashkon ekonominë e kulturën? Gjëja e parë që më shkon në mendje është që s'kemi ministri e kulturës. Ky popull ka nevojë të shumëfishojë, ne kemi nevojë të furnizojmë shqiptarët me kulturë. Ato fonde për kulturën ti 5 fishojmë, 10 fishojmë, ndoshta nuk e kemi mundësinë, po ti 2 fishojmë pse po. Po ti i thua që s'kemi. Çfarë ka ekonomia me kulturën? Vetëm në botën imagjinare të Tiranës mund ndodhi gjë e tillë. Dhe kjo është një unë e di, kur ma than dje e mora për shaka praktikisht, por qelloj për fat keq qelloj që ishte e vërtet. Pra, nuk ndoshta jam prekur këto tema dhe nuk e vëmë diskutim atë që thot zoti Klosi, me gjithë respektin që kam për të, por nuk e di çfarë është diskutuar. Dhe për sa kohë gjë jam mbaj të mbyllur, kam gjithë drejtën të dyshoj kur shikoj se si punët të vënë shkojnë. Sa më përpoqja të jap shpjegim për atë çfarë u bë sot dhe çfarë diskutua sot. Mirë, mos të kthehemi, po. Po, jo, po, meqense ju kthyem, sa po ishim kthyer apo jo. Pra, temat që kanë të bëjnë me Mirë, ndonjë kritik zoti Klosi, a thatë ju aty brenda se na ka marrë malli për ato mbledhjet kur bënin dikur kritika ndonjëherë ta dade për shembull ndonjë bashkim. Dakor, pra, kur ka pasur ka pasur Partia Socialiste dhe vazhdon të ketë. E ka pasur, po na ka marrë malli them. Debatit, kush ishin këta që bën politikës hapur dhe këtë sens të bërjes gjërave dhe të transparent. Diskutojmë për Partinë Socialiste për gjërat dhe pas një shqetësim, kjo gjë nuk është problem. Kush ishin këta kritikët sot për shkak? Po më nuk është thënë që të ketë. Tani po ja u them prap, kishte çështje mbi të cilat u diskutua. Çështja e korrupsionit. Diskutimi është një gjë kritike. Portali është një arritje dhe shumë mirë që e përmend. Pa ma ajo që po bëjmë tani, po ngrejmë një agjenci e cila do të bëjë gjithë prokurimet publike duke e zhveshur administratën publike nga bërja e prokurimet publike. Pra, kjo është ajo çfarë se si luftohet korrupsioni. Korrupsioni nuk luftohet me parulla, nuk luftohet me debat, korrupsioni luftohet duke hequr mundësinë, duke ngushtuar hapësirën që ka administrata publike për të bërë korrupsion. Pra, nëse kemi ngushtuar hapësirën që ka administrata publike për bërë korrupsionin e vogël, duke i hequr shërbimin, duke kur kaluar online, pra kemi bërë një arritje të madhe. Po pas 215 vite, po shkazi çfarë kemi folur sot pra. Tani e keni gjetur zgjidhjen, po thonë. Ju bezdisit 11 vitet, kanë qenë 11 vite sukses. Nuk është çështje bezdije, ja lek shqiptarëve ata që kanë ndikuar, nuk e dim se. Dakor, po ja u them pra, çfarë kemi folur sot për korrupsionin? Kemi folur se si kjo agjenci që do bëj prokurimet përqendruar do të jetë një agjenci tashmë e monitoruar edhe nga partnerët huaj, do të jetë një luftë e vërtet për të luftuar këtë korrupsion në administratën publike. Pra, a themi që ka pasur korrupsion nga administrata në të gjithë historinë e saj administrata, jo vetëm në këtë qeverisje. Pra, kjo pra është. A themi që korrupsion në qeveria, ka korrupsion në kryeministri dhe nga ministra, mos po themi nga administrata. Dakord, pra. A i vullnet politik. Mi pra, folëm që a kemi folëm kryeministrin që ndanë me 5 vete e gjithë pasurin e vëndit, që të bëjë, që marra i 5 milek i gjerë. Mendojnë një ju, më mendojnë një ju, po mendim ju e kemi bërë bashkë të debat. Ma dhe e bërë vullnet i bashkë kemi bërë ka shpesh të debat. Mendimi ju e dhe mendimi ju pa të gjithë. Po pra, ma ne kemi ndrështuar i të tëni, se thoni vjetë administrata, jo. Mendimi ju dhe mendimi ju ka pasur kërë të ka qenë një. Tani ti ke ndryshuar dhe shumë një kjo. Kjo opinionin tonë. Unë e quaj vullnet politik korrupsionit, nuk e quaj problem të administratës. Fakti që kemi këtë mikrofon dhe kemi këtë hapësirë televizive, nuk do thotë se kemi ne të drejtë të mbushim mendin njëri tjetrin në televizor. Ne flasim, njerëzit na gjykojnë. Faktet dhe kemi folur dhe këto 11 vjet, vota ka dëshmuar që kemi bërë mirë për qytetarët shqiptarë. Dhe vota do dëshmoj që se si kemi punuar në 2025. Dhe votën. Shumë mirë që thoni ju që s'kemi bërë burbujsi. Mos e përmend votën. Po janë fermerët ata që janë militarë shpinë të vallë. Po pra, e janë fermerët ata që janë ska zgjidhje. Dakor, pra. Janë fermerët ata që dinë çfarë kemi bërë në burbujsin. E din fermerët se si është ulur taksa e karburantit nga kjo qeveri. Mirë. A kemi folur ne për turizmin? A kemi folur ne për ekonominë? Po janë familje që përfitojnë nga këta 10 milion turist. 10 milion turist, sigur 500 euro të kena gjuar njëri, që kena gjuar, unë me dojë më shumë, janë 5 miliard euro, në e kërë në po flasim për një gjë kretë tjetër. Ju mund të thoni, Partia Socialiste, Edi Rama, kryeministër, e ka bërë zero taksën e biznesit vogël, zero. Biznesi i vogël e ka taksën zero.
Po ndërkohë një goditje, një goditje të mëshme Klosi, Klosi, një goditje të mëshme. Dhe ky i është dhënë stres mesëm me këtë taksën e rënë me. Jo, kjo nuk është stres mesëm, kjo është debat tjetër. Po stres mesëm është ai profesionet e lira apo? Po pra profesionet. 8000 veta në Shqipëri, 8000 veta në Shqipëri apo tani me Shqipëra ja, e nuk mund të marrë. Dakor, mirë, mirë. Ja më shumë se ai. Po ja stres mesëm. Ju çani të ka marrë valli për këtë. Taksa zero është arritje kësaj partie. Taksa zero biznes. Nuk ka bërë biznes, është taksa zero, më zero. Zero. Çani ka vënë prap taksa në biznes. Jo, zero taksa. Po jo, jo. Çani ty të ka marrë valli për këtë. Është akoma zero, është akoma zero. Kritikë të taksa biznesit vogël. Urdhë. Po zero pra, taksa zero. Po kemi fiskale tani. Po jo, pra, nuk e bëjmë. Ja ta përfundoi Abilika. Përfundoi Abilika, po. Problemi është që taksat në 2024 janë rritur, nuk janë ulur. Edhe ajo Airbnb-a që përfitoi që nga 2023 nga turizmi, që se ka përfituar, është rritur taksa, është bërë me taksë tani. Po po. Njësoj. Pra. Taksat vetëm në të gjitha sektorët. Nuk është futur ajo. Vetëm janë rritur. Si janë futur ato Airbnb-s duhet. Janë rritur taksat për stres në mes. Po nuk ka futur jo. Ashtu si është ato. Si është vazhdon të jetë tatimi mbi pagën të jetë progresiv. Dhe çdo njeri, çdo qytetar i Shqipërisë që është punonjës administrator, punonjës në privat, që ka të ardhura shumë të mira, që punon si avokat, si psikolog, gjithë ta që janë stresa e mesme i Thaçani, të gjithë ta sot janë njerëz që paguajnë më shumë taksa në Shqipëri, më shumë se sa bizneset e mëdha. Po jo, kjo sa është e vërtetë. Si është e vërtetë? Kjo është e vërtetë. Si është e vërtetë? Pra, ajo që kemi thonë, kur kemi marrë 3% taksë, 8% pa. Ajo që kemi thonë, kur kemi marrë 8% për dividendë. Paguan ai. Ajo që kemi thonë, kur kemi marrë 3% është që ai që fiton më shumë do paguaj më shumë. 6% paguan ai që ka fiton më shumë në brendë. Dhe kemi marrë 3% me ai që ka Airbnb. Po, jo. Nuk është shumë. Po kështu është. Pra është 6% për gjithë hotelerinë. Dhe kjo po, është një arritje. Ka rezort me pesyje ka 6%. Ata që kanë ai që ka shpinë Airbnb 23%. Po pra, ata që kanë të gjithë hotelet e Shqipërisë, gjithë hoteleria shqiptare ka taksën 6%. Po. Ata status special për hotelet me 4 dhe 5 syje brendit, është vend për të stimuluar gjithë këtë lokomotiv të hotelerisë. Këtë është politikë qeveritare. Dhe këtë status që kanë 6% që dikush fiton miliona në sezon ta ketë 6% dhe dikush që mban familjen e tij me ato dhoma Airbnb që që jetë të taksohet me 23%. Po kjo është diskutim akoma nuk është. Është një diskutim, një vendimare të fundit nuk e ka. Se ka marrë akoma nuk është mos e marr. Kjo është fiskale. Jo, jo, është pa fiskale. Ka nevojë të fiskalizohet të gjithë shërbimet hotelierë, se jo ata që kanë shërbim të plot, pra hoteleria të paguaj taksa dhe gjithë, dhe Airbnb-a dhe ata që i ofrojnë në mënyrë klandestine të mos kenë taksim, kjo nuk është e drejtë. Duhet ta ketë dhënë 6% taksimi i hotelerisë. Ajo që është ky është një debat në të gjithë botën fakt, nuk është vetëm në Shqipëri, në të gjithë zonat turistike. Është ky debat në Shqipëri. Pra, s'ka më asgjë tjetër. Ky bëhet në Shqipëri sepse dakord pra. Sepse ata që kanë hotelin, për këtë s'bën fjalë. Ata që kanë hotelin, pra në rast se do të kishin Airbnb, ka një tjetër shkollë. Debati një botën se ka një Airbnb taksohet apo jo. Shokët e Tiranës, iniciativa të mirë fillta për taksuar Airbnb-n dhe ndoshta me drejtë, por ata kanë konsoliduar sistemin fiskal dhe i quajnë të ardhurat, të hyra në të ardhurat personale në tap. Po pra. Nga ana tjetër është komplet pa sens që ata që fitojnë miliona pasi i ke dhënë tokë shtetërore ti me 1 euro, kanë ndërkuar ai një hotel luksi. Po po kështu është, pra kështu. Ja ke dhënë me Shqipëria 1 euro, i investitor strategjik. Ai ka ndërtuar një hotel dhe shumë mirë ka bërë që e ka ndërtuar. Dhe tani ai taksohet me 6% në një kohë që unë liroj apartamentin. Tani ta themi, tani kjo është komplet e pabarabartë. Investitori strategjik nuk ka afron tokë me 1 euro. Absolutisht është afruar, si jo. Po keni raste në jug për këtë gjë. Investitori strategjik i është ofruar poshtë shtetore me 1 euro. Është gjë tjetër. Për të mos marrë pastaj porti, status i investitorit strategjik me diçën e sektorit, për të mos marrë çdo biznesi që investon, mos marrë historinë e portit të Durrësit, e cila thyen çdo lloj rekordi, që jo vetëm ja keni dhënë tokën në qendër të Durrësit, në qendër të Shqipërisë me 0 euro, po e keni me 0 euro, po e keni të biznesit. Jo, e keni përjashtuar edhe nga taksat, e keni ka për edhe nga taksat. Tani po, lokale dhe të infrastrukturës. Kjo është qenë në sektor. Dhe di shumë mirë, investor strategjik është ai biznesmen i cili
ai imprenditor që strategjik do, që ka investitor strategjik. Investitor strategjik i ministres në SPAC. Çfarë ka strategjik që po investon 5 milion euro merr status investitor strategjik. I pa investitor strategjik 50 milion euro merr status investitor strategjik me status me licitacion posaç. Zoti Klosi, buri i ministri i strategjik, të me një emër ndërkombëtar, nuk janë të gjithë. Janë vetëm ata që zhvillohen zona turistike dhe janë vetëm 3-4 investitorë që kanë marrë këtë status pra përfitimin e 6%. Është Melia në Durrës, është hoteli gjerman MK Melia. Nuk ka rëndësi kjo, ne po flasim, ne po flasim nëse është drejt kjo apo jo. Hotel me 400 dhoma është investim. Mos ti marr me rast tani strategjinë në shumë. Çfarë ka strategjia? Investitorët këtu janë ata jo ta. Përveç se ne do të paguajmë 1 miliard euro ti pa duhet të ndajë gjëra se e katroni gjithmonë këtë. Investitori strategjik nuk merr, nuk përfiton tokë. Ata investitorët që keni zgjedhur ju, nuk kemi zgjedhur ne, nuk janë tanë, janë tuaj zoti Klosi, mos ti marr me rast. Është një komplet politika të ndarë, po që shkojnë bashkë, sepse keni interes të shkojnë bashkë, do gjithmonë shkojnë bashkë. Por toka me një herë ose prodha me një herë ose ajo me një herë nuk është politike kësaj qeveri, ka qenë edhe më përpara. Dhe është e vërtetë që Ministria e Ekonomisë privatizon ose jep mundësi që në toka të caktuar me një herë të bëhet një investim. Ama si në rastin e Durrësit nuk është me një herë, është 35% e shtetit shqiptar në atë biznes. Dhe zhvillimi i asaj zone po ju nuk është se kanë zonë para me shkojnë dhe më prapë. Po ta dhe më prapë, ju nuk kanë zonë gjë në nuk kemë. Si qka një qytetar që shkeli, si qka një qytetar që gjobitë të cërës në vizat e barra, do kete një investorim, jo mori jo jo, do kete një investor strategjik në burë, ku që shkeli në shkojnë në burë. Kjo nuk ka një mbrojtë pëse investor strategjik. Qa logike ka kjo? Investor strategjik është për atë çfarë investon dhe si në ekonomi shqiptare, prandaj është status për disa vite më shumë sa qeveria socialiste. Ama ai investor i portit të duhet të rrihet. Kanë investime kanë thënë parlament bëhet në prapë. Ne duhet të shkojmë dhe të lutemi që ajo të ndodhë dhe të përfundojë sa më shpejt. Pasi kam bindjen e thellë që ai investim jo vetëm ndryshoi Durrësin, jo vetëm ndryshoi breakdancing shqiptar, por do ndryshoi gjithë imazhin e Shqipërisë. Për keq për fat. Dhe do të jetë një model i jashtëzakonshëm dhe për të tjerët për ta ndjekur. Dhe për të ardhur të investuar në Shqipëri dhe për të krijuar Shqipëri një batutë turistike që është veçanë, i favorshëm, jo për Shqipërinë, për gjithë rajonin, për po të ndodhi ai projekt i Durrësit që besoi një mirë se kanë ndjerë mirë. Shikoni çfarë ka ndodhur në Durrës. Toka i është falur investitorit. Për këtë thot zoti Klosi, me drejt kompania shteti ka 33%. 33% në 2 miliard që është investimi, mos gabojnë, bëjmë diçka tek 700 milion euro. Po po ti qeveria jo deri 700 milion euro. Prisni një sekond. Qeveria jon po ta bën do ta kishte dhënë. Po qeveria jon nuk shkoi ndonjëherë që t'japi asetin më të madh strategjik të vendit për 0 euro. Nuk e ka bërë ndonjëherë dhe nuk e rast të tillë. 700 milion euro që nga pjesa që fitoka kaq është 33%. Tani vetëm përjashtimi nga taksat lokale dhe infrastrukturës, aty në Mosgaboj është diku tek 200 milion euro. Po ti futesh kësaj, edhe rreth minimalisht 1 miliard euro që do paguhet po nga lekët tona për ndërtimin e portit të ri të Durrësit, ja ku e keni mekanizmin. 1.2 miliard versus 700 mijë. Dhe nuk është strategjik, se ti ishe strategjik, ka lidhje me koncepte tjera. Ai njeri ndërton për çdo njësi hotelerie, ndërton 9 apartamente. 9 apartamentet, njeriu i fut parat i shet dhe i fut në xhep. Dhe ka thënë vetë që në 2 miliard, vetëm 160 milion euro janë të mijat. Të tjerat do vinë. Përmend që jeni sektorit, keni qenë në sektorin. Jo shumë mirë, por nuk ishte shanse që një projekt të tillë të kalonte. Investor strategjik, si nuk vjen të investoj. Pasuria më e madhe Durrësit alosh. Koncepti investor strategjik. Se çfarë do i ndodhi qytetit, madh të qytet aty brenda. Çfarë do të ndodhi qytetit? Me të njëjtën infrastrukturë, do të fusin bombë zhvillimore atje me gjëra të tjera. Shqipëria dhe rajoni do marrë një super zhvillim. Po s'ka nevojë një investitor strategjik për të bërë këtë. Ta shkoni vetë atoni gabim. Një investor strategjik investon për biznesin e tij.
Në qoftë se investon 5 milionë euro e merr statusin. Po ka gjë strategjike që ai pasurohet. Po dakord për një çështje. Strategjike është që gjykoni asu. Sigurisht që unë gjykoj. Asnjë nuk ka një komitet strategjike ka. Keni pasur detyrën të ishit atë komitet dhe unë kam pas detyrën. Ti isha në komitetin investor strategjik. Ai është juni, ai entiteti që vlerëson, ndërton për të pasuruar, ndërton hotelerin. Pa dyshim, po pa dyshim, nuk është raporti 9 me 1, duhet të jetë 1 me 9, 1 me 9 e fajn, e duhet të diskutim. Vjen investon në një fabrik mishi, investon 5 milion euro, po ka drejtë me apartamente që njëri u i shet atje. Se fejtë ekonomisë shqiptare, 5 milion euro. Po pse bën pagarti, pse nuk ka bërën, po pse nuk javë një investitori tjetër dhe rama jo alabarit, mund më thosht. Po për qërësujet, është, po për qërësujet, apo është mikë ramës. Po flasim, për qërësujet. Se kështu është ka të ndisur Republika Miqve kemi. In danger, folim për investor strategjik, ju ra koncept, po e them, investon fabrik patatash, 5 milion euro, ka status e vërës e vërësien e ekonomis, 5 milion euro investim dhe prandaj, zotria në fjallë ka marrë investorin strategjik. A duhet të investojmë në një pronë shtetërore, e cila ishte aty djerë për 32 vjetësh, dhe sot mund të shndrojët në një nga oazet e me zdeot, dhe do tjetë në pak vite një gurit shmuar në këtë vënd, do prodhoj flori për Shqiprin, po të shpyet. Po do prodhoj flori dhe kjo rizutot. Do i prodhoj për alabarin, legët futa nga gjebe dhe mbarona e punë. Po jo, do bëj marina shqiptare, e marina e mëj madhe në rajon, po së shmë e madhe në rajon, po nuk është mëj madhe më dhajat në rajon. Ke në vlorë më të madhe se marina që propozon aji. Lëre rajonin, pasaj se po hyrë rajon, ke hyrë në tjetër, ke hyrë në mëzde. Kur do bëj da e vlorë, mos bëj se flikë të gjyra, se si janë karameli që ka në në shkollaj. Edhe e me sarën është një investim, dhe shë një do tjetë një investim. Marina aktuale një ekonomi e tre në Shqipëri. Krimi një ekonomi e tre në Shqipëri, një ekonomia e detit, është një nga ato arritjet që realisht është një gjarje. Po edhe Klosi, po tjetër. E shetë bukur Klosi. Po gjitha marketing është kjo është pëndohë. Po du të që marketing është kjo ajo pëndohë. Sot po zhvillohet, Vlora po zhvillohet, Durrësi. Shumë shpejt kemi një industri të rejtë Shqipërinë, që pa të shimë mund në sënë si industrit klasike, po është industri e re, ekonomia e detit, është një ekonomi e re e Shqipërisë, që në kohën para se ne të vitë pushtet ishte zero. Dhe këto do ishte shumë, kishte marrë dhe detin Gonxha, me qënë se është ekonomi, të kishte marrë dhe... është pjesë e zhvillimit, pjesë e zhvillimit, ne duhet zhvillojme, si zhvillojme, duhet dhe në dalem edhe 50 vjetë tjera Durrësit në shusit qështë, jo, Durrësit duhet zhvillojme, duhet marrë atë vlerë që ka mirë, dhe që ka pasur para 2000 vjetësh, dhe që ka pasur që në kohën e Romakve, të duhet a ketë dhe sot. A i port aty dhe që në qënë kone Romakve, ju është vendosët, nuk e ditë ku dorë qënë. Port i ri që po nërtojët, do nërtojët në portë Romano, po ashtu, do tjetë një port modern, shumë më cilësor nga përbërë në portë Romano, u një bërë në që një të afronë portë i Durrësit. Ka që bukur është kjo Shqipëria, Çani, saj që nuk ka asë një zë kritik, nuk kam betur asë një zë kritik. Jo, me janë zërë kritik, janë pa tjetër. Bërnda qeverisë, po qërë të thotë kjo zërë kritik ma, komende për qështë e përgjërë. E bërra pyetje pa një parë dhe kujtova që kishtë ndo një ambasadë dhe ndo një bashkim fino dikur. Ola, a ma bërë pyetje mua? Tu ta bërra pyetje, po. Ndryshe nga që i mësuar për të socialiste nga 90-a dhe i se erdi Rama, që bu kryetar, pas Ramës nuk është më jo parti. Dikur kjo parti ka pas debat brënda, ka pasur ka pasur shere brënda, ka pasur mendime dhe ndryshme, ka pasur për plasin, ju e mbani më të gjithë në kone të osnanës në gjitha. Me ardhin e Ramës, Rama kuptoj një gjë. Nuk ka kohë për të marrë me këto budalliqe. Jo ke drejti, kam drejtun, të ta zgjidhim këshu apo ashtu. Është lideri, fiton zgjedhjet, është i padiskutueshëm. Partia Socialiste nuk është më ajo parti, ka ndryshuar, ka kapsuar një metamorfoz pa parë. Dhe këta janë të qetë dhe të sigurt në rolin e tyre. Këta nuk kanë se të bëjnë debat brenda partisë. Por derisa lideri vazhdon të fitoj, do më thot dikush a janë, po si fiton, sa i vjetë zgjedhjet, edhe në qo se i vjetë, është pa fitus. Pra ndaj më po them, nisu a kjo logik, në jesu kjo logik, s'ka se të ketë këta mu të ke pakranjësit, të thonë me njëri tjetit, të thonë gruas në darkë në shpi, këtë ju në të thonë në një njëriju të shumë të besuar, po të gudzojnë të flasin hapur, asë më diskutojnë të mua bedhe, kjo për mua është nga sukseset e Edi Ramës, karierë politike e ti. Që arriti që një parti e cila ishte një parti vërtet demokratike, ku njerëzit kishtë të drejtë të plisën e këshu, a i e bëri e këtheu në një sekt. Jo, po së qeshë një fare se kjo është e vërtet.
Kjo i the mu dhe rrugu ta moj klosi këto. Po jo më e mojën, po ta mojën në vetë parë. Është kthyer në ushtri, në një ushtri ku ka një general dhe ushtarët nëse nuk zbaton urdhrin, po shkatohen. Kjo është historia. Njëherë po shkatohen pa ditur urdhrin. Kjo është zëra kritik në Partinë Socialiste. Kjo nuk është fare. Ja ta përfundoj. Do të shkatohen në një sekond. U po them, u po them këtë fazë kombinim për Tiranën. A Bileka i tregon fazë? Do ta them. U po them fazë për gjykim, do ta them. Ne ta dëgjojmë nga Bileka në Partinë. A Bileka ka një gjë. Shuar zërat kritik në Partinë. Mos ka klozë në gjë me gjë. Doni dhe pluralizëm në Partiu. Ç'është ki pluralizëm parti? Parti janë llogore, janë llogore. Janë pluralizëm pa ambient. Fa them pra sot. Dyshë s'do fiton te ky peshum, nuk kish ambient. Enton. Sot nga ora 9 gjys. Nga fiton te. Po ja them sot çani. Ushtarët duhet të jenë të urritur gjithmonë që të kalojnë nga fitore në fitore. Po ti lësh ushtarët të majmen e ose të kenë të jenë kështu rehat, bie në gjumë edhe pastaj humbasin. Dhe Ramsi e di mirë këtë gjë. Ushtarët gjithmonë do të jenë kështu. Me sytë nga i, ku do marrim? Do marrim doj gjë? Jo, se mom se rabe, do marrim vërës tjetër. Kjo është historia e vërtet, u mundohem shta ta. Kështu jeni zoti Klosi me sytë nga Rama? Dhe këtu nga me Klosin unë, se Klosi është vjetër në partijë, është një nga më të vjetërit atje, se pare se duke të shuriri. Më kupton? Po unë këtu e kam edhe me njerës cilët, ore ke, pati u siku Gramos Ruçi nga partijë, apo jo? E pat me shfar qëtësia, Gramos Ruçi, ishte një nga femelet e Partisë Socialiste. Edhe për para Partisë Socialiste ka qenë figure njohur. Po them, e pesi iku, pa asnjë lloj problemi, me qetësi. Fapu largua, duhet i erdhi Rava, duhet ikte. Po mos s'është. Tani s'është kështu, po tani vjen keq, kemi pamë, ne jemi dëshmitar. Po ne jemi dëshmitar të gjithë. Dhe unë po, unë po para gjykoj këtu, po them që gjë e keq ose e mirë. Unë thjesht me përgjigje më erës, si më futet te pjesa ime. Do veprim. Më fal, unë nuk lutem të provoj zotë Klosi, i më futet te pjesa ime, sa më përgjigje Shaelës. Se më pyetja e Elës ishte, Arjan, a mendon ti që sepa si ka mund që s'ka se që si. Unë po them, i japë se s'ka. Kur lideri është i pa diskutushëm, kur nuk guxon njeri ta vëjnë dyshim fjallën e ti, vizionin e ti, projektet e ti, gjërat që ai do të bëjt, si e mendon ai Shqipërinë 2030, 2030, atëre si mund të kesh qëtësime? Është pa mundu të kesh qëtësime. Pra ndaj dhe lideri shbon, u dhejsi, i shpre vetë qëtësimet. Thot, kjo nuk shkon, kjo nuk shkon, ti do bëje këtë, ti do bëje atë. Pra po ta vëshre, aji i bën vetë, edhe shiun, edhe djelin, sepse është aji. Dhe unë tani që e them këshu, duket për një moment si ku bëbësha ka, fa kjo është e vërteta e thjeshtë. Hec guzo sot, hec guzo sot dhe kundështoje. Duhet i bëjë opozitën vete, se ka thënë. Po pa tjetër, sepse opozitën nga ana tjetër. Ishtë një ju më i pak nashë, ka thënë. E këpo pra. Dhe pikirisht për këtë të mund, një nga arsujet që bën që i hethë sirën, e ke pra që i hethë sirën njerëzve, që pikirisht këpra. Po, e kishtë të qartë argumentin. Kjo është qeverisja e Ramës dhe në tani, zonjë. Po pra. Tani, duhet të themi të zëgjera tjera. Në aspektin estetik nuk është se s'ka bërë punë. Ta e lidi themi të gjera. Estetikisht, më pëlqen apo s'pëlqen mua, jam unë pro apo kundër kullave të larta, jam unë pro apo kundër stadiumit ashtu si u bë me kull në atë vend. Ne që ishim te kritika për momentin. Ka shumë njerëz që habiten ngjelen me gojë hapur. Jam një sekond para Latanit, jemi realizë në fund. Mos na ndërprer. Ne po ishim te kritika. Sa unë dëgjova një orë, nuk fort te kritikat pra. Si po, një sekond, po kur them kritika do them se gjëra të tjera. Ishte te kompliment aty. Jo, isha te kritika tonë. Okej, te estetika, thash ta lindim për. A, do të më mbrapa estetikën. Po ka frikë se s'kemi kohë, për çfarë kohë mbaron? Pra, ti bëj një pyetje klasë tonë? Bëja. Po. Se ti e di që unë jam po thuajmë. Jo, ti di që unë jam, se thuash, subjektiv në shumë gjëra në këtë jetë, të prendoj në njërë të jem objektiv, dhe kam dhe shumë mesaje që më vinë nga i marra poshtë. Dhe po më thonë, zoti Klosi, mund të adim e dimin tuaj, sinqerisht dhe publikisht sonte, si u duk varimi skandaloz në cilë mori pjesë ka dati i zgjedhur tashmë kryetari bashkisë i marrës dhe burg, i burgosu politikë, me gjithë dhe forca policie të reneas, të rethuar, jo bërë të pyetje, sepse ju jeni përfajsus, i Partisë Socialiste në zonë i qarku të asaj. A mund të thonë, ju lutem si u duk është pyeti që bën, tani më ka arë një peticion bile, shumë i maf, sepse atje banorët vazhdo të jetë shokuar, nuk e lanë tjetin të futë e asë në kish. E moron, me pranga në duar, dhe ishte një shukyrë zotin që ndodhja video në fakt, sepse ajo të fësot për qarkullorë gjithë kasaririt e Europës, është e papare pa të gjuar, më kupton, janë po habitet gjithë dynjaja, Kosovë një po bëhet nami, sepse në Kosovë kanë të freskë se erdi Thaçi, e lamë si njeri të bënd të gjithë gjera Thaçi, nga Haga, po. Thaçi që e akuzohet për genocid, kujdes, pa policë, pa gjithë civile,
Tani duam mendimin tuaj dhe Klosi, me që u kanë këtu sepse vlen ekrani për shumë njerëz akoma, vazhdon të marrin seriozisht. Kështu që e duan i bëjnë. Po, përket pjesës parë, si është pa që rëndësishme. Jo, po duhet të jep të përgjigje kësaj. Ato të pjesën e parë ta lëmë. Po dio të para se kishte debat me ty. Po kisha më jo përgjigje në debat publik. Po pse zoti përgjigje? Po sa ti këtë përgjigje çdo përgjigje të dhënë që kanë përgjigje. Po përgjigje, përgjigje të dytës si herë pas sa thotë për të që të bëri pyetjen. Më të bëra pyetje, do të bëra pyetje ty. Po vjen keq që nuk. Se kemë mua përgjigjen vaje, kemë. Të dytën, do dytën, dytën. Të dytën apo? Vjen keq, nuk e kam parë, nuk e kam ndjekur. Këtë video nuk e di fare këtë ngjarje. Ah, dakor. Po ditem që institucionet që kanë ndjekur procesin kanë zbatuar ligjin. Në rast se ka shkelje të zbatimit ligjit nga institucionet përkatëse, këta njerëz të revoltuar apo këta që kanë bërë peticion, ti drejtohen organeve shtetërore për të gjykuar nëse ka pasur dikush që e ka shkelur ligjin. Por kam bindjen që edhe për vetë le të themi ngjarjen për vetë momentin kanë respektuar ligjin dhe kanë bërë procedurat që janë të shkruar, nuk janë gjëra që i vendosë unë apo ty apo opinioni publik se si bëhet një procedurë e ngjashme, se si shoqërohet, se ku shoqërohet, se si shoqërohet. Mirë, e tepruar ishte ajsa u komentua që kishin frikë se do bënte betimin në një procedurë shikoni që nuk i lejohet të betohet edhe pse prezumohet që ka pasur debat. A ka debat, si ka qenë debati, si ka qenë diskutimi. Sot fillojmë blerja në 9 gjysmë. Mbarojnë 3 gjysmë. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe, të gjithë folën me përgjegjësinë e tyre për problematikat e asaj çfarë mendojnë, se çfarë duhet bërë më mirë në sektorin e tyre. Pra, po ju garantoj, tani garancia ime nuk më vlen për mbase për një pjesë të publikut. Ne nuk shohim zëra kritikë po, jashtë, po themi ose pra. Brenda aty. Tani ka pasur një ngjarje që ka qenë KPD-ja famshme. Po flasim zëra të guximshëm që e thon kritikën. Ka qenë një ngjarje që ka qenë KPD-ja famshme. Për këtë na ka marr malli në Dakor, po e them pra. Ju ka marr malli juve dhe është një mall që nuk ka të bëjë me debatin që ndodhin KPD. Po ka të bëjë me mallin që Partia Socialiste atë në atë KPD u ça. Dhe nga e moment, Partia Socialiste u nda në dy pjesë dhe u krijua një parti tjetër nga Partia Socialiste që ishte LSI-a, ata që ishin të revoltuar një sekondë. Dhe Rama e dikë se gjithë dhe mandaj nuk e lamë në këtë. Dhe kjo është arsia që ne unë bëm pushtetin. Në 2005, Partia Socialiste mori Fatos Nano, mori mbi dhe Majta mori mbi 100.000 vota se sa e gjatë. Dhe u nda Partia Socialiste nga e moment. Ta din qo se pristi dhe ju ka marrë mali që të ndajeni prap ju, që të ndajeni prap, që po të këte do më rrasë të kushtetë. Zërra të linjë qëto që të ndajeni me rrëma jeni dhe tani ati brëndë, jeni ka që të pakta. Dakor, në të zërra të linjë, ati të ndajeni, lufta e brëndë shme shme e në është dhe brëndë ashtë se sot e këse dite. Dhe në rrasë e kjo shëndra. Dhe në rrasë e kjo është ëndra që Partia Socialiste të ndahet, që kjo ndarje të na umbasi pushtetin, Haroni. Ne do përpijem që mos ndodhe Mërçani, do përpijem. Por të e përkej pasaj se kishe një moment tjetër në atë pjesë të farë. Këtë të mësën këtë demokracia, jo fjallë të ishme gjithë në përgjëndim të vruqë. Gramozi Ruçi i gozi burë i ndërruar. Po për zoti Klosi, të lutem, me që nuk e kishit parë varrimin e fri, figura më e rëndësishme, një sekondë të bërë, po tani unë po flas për një gjë. Jo, një sekondë. Po lutem mëre pas është këtu Bileri. Po pa dyshim se këtu pjesë e Bilerit. Jo, po i ka momenti. Regjia të ju transmetoi. Jo, me qenë se nuk e kishte parë se do të kishim, jo, me qenë se e kishim te Gramoz Ruçi. Një gozi i burë i ndërruar, i Parti Socialiste. Po, momenti kryesor është tjetër, po forcat e policisë janë... Fituam zgjedhjet dhe ikun mbasi fituam zgjedhjet. Dhe jo të Sali Berisha që rritë bën nga balkoni, dhe nuk kupton që i ka ardhë pa tiki. Jo, nga burgu. Në rase do tiki, është nga burgu politikë, nuk është nga burgu. Dhe Zotin Bozo dhe kolegët e ti, që të kryoni një edhe diçka tjetër. Jo, të kemi guximin ditë me gjithë si çfarë. Ja, zoti Klosi, ky është momenti. Ky është momenti. Ky është momenti. Ka me vjetër rreth 50 shtatë. Betohem për parë. Sigurisht e çaqë, jo sigurisht e Fredi Beleri. Po e shikoj. Ka një moment të shoqëruar sepse aty. Si e shikoni ka shumë një batut lutem. Qytetar, cilët mund të krijojnë edhe një incident. Kjo është prova se çfarë gjeni po jetoni. Kjo është prova. Nuk është tu. Dakor, pa dakor. Kjo është prova. Kjo prova që sot e kemi gjithë shteti, tani do reagojmë nga kandidati është tjetër histori. Kushtet caktuara që mos ndodhi një ngjarje më e rëndë, larg qof një ngjarje më e rëndë dhe të krijojë një incident shumë i madh sa do ta brisim galerin. Mirë, tani e keni të qartë çfarë ka ndodhur me që nuk e kishit parë. Si ka ndodhur? Ne nuk shikoj asgjë të pa ja ku janë njerëzit që shtyn policinë, për çfarë do ta shtyn të dëgjojë policinë? Se në rrëmbejnë të mos e shëgjërojnë të dhe duhet se dhe ka procedurë, ka procedurë, ka
ka procedur. Po rëmbej njeriu. Ka procedur, është ndjekur procedura. Është ndjekur procedura, ka marr leje. Në raport me ngjarjen e caktuar që ka qenë në ditë dhe në raport me historinë specifike që ka ajo ngjarje. Është i burgosur politik, po është një padyshim. Ka vetëm një burgosur politik. Kur të ketë gjyshi apo gjyshi tjetër zotit Beleri dhe mos jetë kjo ngjarje e tjetër, po mos i bëjmë kapërcim, kapërcim. Mos shkojmë prapë te opozita. Po është burgosur politik. Ja një sekondë. Nuk është burgosur politik, po them ka një situatë të vështirë. Po patjetër. A Bilekaj, për çfarë e kishe ti për Fredi Belerin? E para një vetëm që ti qëndrojmë në linjë. E para një që ai shkeli se kërkoi shkelin zoti Ktosi. Po. Është kërkuar leja që ka marrë zotria. Ka marrë 6 orë leje për shkuar në varrim. Dhe i kanë lënë vetëm 20 minuta për të qenë te procesi i ceremonia. E kanë rrëmbyer sigur ka qenë me i armatosur si terrorist. Si kamikaz. Ora të merr po thonë, është pa e parë pa dëgjuar kjo, e kupton? 6 orë leje janë 6 orë liri. Unë nuk e di ai Ram se si duron që të mori masën e kësaj video, se ai është ndërmos. 6 orë liri. Pra, një dënuar që me leje, për 6 orës i surveiuar, jo i arrestuar, i surveiuar nga policia në Larkësi. Si që ka ndodhur me Fatos Nano, kur dori nga Burgu, kur dori Fatos Nano nga Burgu, që i vdi që babajim, duket, nuk kishte policia. Po këtë do tjerë, në Semir Tahiri shkojnë në takoj njerës, në Semir Tahiri, në Semir Tahiri, në ishe bushtetin e Ramës, për shasë për... Pra, Fatos Nano ishte Berisha president, dori nga Burgu, por aty u lejua të shkonte në shtëpi, bëri dhe pritje njerëzit në shtëpi, nuk pati asnjë policë. Edhe në atë kohë. Pra, kjo që ka ndodhur këtu tregon nivelin e frikës që ka një. Po çfarë frikë ka atje? Frikë për të ruajtur situatën. Një pushtet policor që nuk lejon njeriu as të betohet pasi ka fituar, ka frikë. Ka frikë mos e mos, ja, mos shkon betohet. Se si do betohet ai? Po jo më se kjo fare, kjo është ajo ne, as ka si shans. As mund betohet, as mund betohet, po mbyll këshillin bashkiak. Betohet do të këshilli bashkiak nuk lidhe. Nuk ka lidhje fare me betimin. Mos e ka tronë në rëmbyen aty dhe të gjithë banorët, të gjithë ata që ishin aty filluan reaguan në atë mënyrë, siç e shikoni juve, se aty ka dhe video të tjera që nuk i keni, se si rrëmbehet ai sapo mbaron varrimi i të ndjerës. Ama duke bërë gabimin e më të madh të jetës me të ishte. E dyta, po nuk e dyta. Flasim për demokraci, për demokraci. Ama ka të gjitha mirë. Me kjo është duke ja fut vetes. Ky është niveli, ky është niveli i demokracisë në siguron Rama ne. Okay. Ku buron? Buron te kjo mentaliteti që thanë që po të kemi debat brenda partisë ne. Kjo më debat kemi, po ta kemi në televizor. Po të kemi zgjedhje brenda partisë, ne e mbushteti. Jo më zgjedhje kemi, proces zgjedhori në parti. Socialiste ka pasur debat brenda partisë. Në vitin 1996 ka pas mocionin e Fatos Nanos. Ishte në opozit. Dhe në një opozit ku sapo i kishin vjedhur zgjedhjet. Fatos Nano bëri mocion nga Burgu, ishte në Burg. Dhe e fitoi mocionin dhe erdhën në pushtet pasi e bë këtë debatin ku Fatos Nano hoqi 4 nënkryetar direkt. Erdhën në pushtet ata. Pra debati nuk është e vërtet që debati të ishte nga pushteti. Nuk është e vërtet që një parti demokratike nuk rrin pushtet. Dhe demokracia të ishte nga pushteti. Jo. Demokracia të ndihmon të fitosh. Të njëjtin debat e pati 98-99 Partia Socialiste. Pra me Fatos Nanon, që u rikthye kryetar në 2001 fitoi zgjedhjet. Pra nuk është e vërtetë. Të gjitha këto fakte tregojnë që demokracia ndihmon një parti të fitojë zgjedhjet dhe përkundërsisht i bën dhe qeveritarët më të përgjegjshëm. Në një parti ku kryetari ka zgjësuar zgjedhjet, pse mos ta zgjësoj zgjedhjet? Asnjë nuk është e vërtetë. Ka zgjësuar zgjedhjet, s'ka asnjë proces zgjedhor në parti. Është e vërtetë. 5400 organizata zgjedhin kryetarin e tyre. Po po, ja me dyra fjalë. Sa kohë keni pa u zgjedh kryetarin? 15 vjet ka. Ai fitoi, ai fiton Shqipërinë më parë. 15 vjet më. Mor, do të ajo një ftin në parti Shqipërinë, pse do të votojnë në parti? Po një në një parti ti. Kryetari që fiton zgjedhjet nuk rivotohet. Që nuk ka 15 vjet pa u zgjedh. Në historinë e botës. Jo më fare. Po një parti që s'ka zgjedhur kryetar 15 vjet, s'ka votuar se ka fituar zgjedhjet. Në historinë e botës. Prandaj thon shumë nga ne kemi po kemi mundësi për të kuptuar. Një sekondë, më thua mos u bësh. Ne kemi statutore. Një ditë Garusi që fiton zgjedhjet e di vazhdon të qeverisë të drejtoj. Është një fakt grave, nuk e pse e bëri kështu. Ne kemi zgjuar. Mund të më jepni një shembull në historinë e botës. Se bëri ti. Nga vendi më jo demokratik tek vendi më demokratik, Partia Komuniste e Kinës. Po. E ka zgjedhur, ka bërë zgjedhje
Për kryetarin. Nuk kam informacion, më ndihmoni ju me këtë informacion. Unë ndihmoj Partinë Socialiste. Kemi vendosur në rregullat, në librin e rregullave. Partia Komuniste e Kinës. Mor kemi vendosur ne, më kjo kemi ne, Partia Socialiste. Po për të, gjësoja që vjen në Partinë Socialiste. Prandaj nuk kemi zgjedhje sipërme. Po këtë po ne kemi zgjedhje kaq keq ne, se ska zgjedhje ju. Në proces brenda Partisë Socialiste. Hajde, po jo mos e kemi bërë. Jo, jo. E kemi bërë pronartë çdo gjë që ka pushtetin tuaj. Kush e mendon ti? Ne ai bën pronartë që sipërme. Po kjo është Supervisorsi Pozos, po them ne kemi librin ton të rregullave. Kemi proces zgjedhor, tani kryetarët e organizatës. Po, ja vetëm ta përfundoj. Zgjidhet kryetari i partisë, zgjidhet antarët e asamblesë kombëtare, zgjidhet antarët e kryesisë. U votuam ne sekretarët në kongres. Po kemi bërë e bëjmë prapë. Kemi bërë për kryetarët e detyrës. Kemi bërë dhe e bëjmë prapë. Kjo është mënyra që ne funksionojmë. Si kemi kryetari i Partisë Socialiste, për sa kohë që fiton zgjedhjet, garën nuk ka se të thash një parti që nuk e zgjedh kryetarin. Po, një parti e ka zgjedhur kryetarin. Në historinë e botës, një parti e ka zgjedhur kryetarin, garona e kryetar në gara lokale dhe të përgjithshme, ka fituar 9 nga 10 gara e fundit të përgjithshme. Ka fituar të gjithë garat e pjesë. Tani ju doni që hajde çajemi ne, se mos kush e di e çara, ju jepi një çikën e si në për emisionet. Unë dua që mos më kem, mos më dal pronari. Nuk do çajemi. Se miku ju ka dal pronari, po na derdhe ne pronari. Nuk do çajemi. Partia Socialiste vazhdon të jetë fort, sepse jo sepse ka strukturën qendrore të fortë. Unë dua që strukturën e bazës të fortë. Ne kemi organizimin prandaj. Nga llogarinë tonë. Të të jap llogari. Ne bëm bash gjithaj këtë debat. Po pra, fakti që ne fitojmë nuk jep llogari, sepse ne punojmë. Jemi mbledhur sot, do mbledhemi nesër, do vazhdojmë mbledhje për ditë, punojmë, punojmë, punojmë. Ne prandaj fitojmë. Edhe politika është punë. Është punë. Është punë. Është biznes është. Është punë, punë, do orë pune. Do orë pune, orë që ne diskutuam sot. Ja shumë të vlefshme sa orët në kafe që argjonte. Mos e ndatroni bisedën. Do të kjo kështu, do të ajo kështu. Kush? Po të mbledheshin këta të partisë kundërshtarët tanë. Të rinin një dy ditë siç ndodhem ne në një resort në Shëngjin apo në Tepelen që ndodhem herën e kaluar. E të rishin 28 orë, e të rinja dhe të gjenin me njëri tjetërin gjuhën, e të merin një vendime, të oshin, kjo është linja jonë, pa të shimë do të jenë shumë të forë sot. Rinë gjithi dhe në kafe, e do a gjenë, një mos e bëjmë shumë, se bëjmë shumë. Mos e gjenë të teknikalitet, se partia se bëjmë, se bëjmë pasak, e përgjit vërmë, e përgjit vërmë, e të rinin atje, të dilë dhe ty mirë i bërë, dy dilë një javë, një muaj, dy muaj, dhe sa dilë dhe ty mirë bërë, të dilë dhe ty mirë bërë, e të shetë. Kryetar partije kemi këtë, kryetar grupi parlamentar kemi këtë, sekretar kemi këtë, deputet kemi këta, edhe hajde të shkojmë bëjmë politikë. Po jo, politika nuk bëhet. Po dakord, po jap mendimin tim si bëhet politika. Tani, po dakord, po jo tani prap. Po jo, mos kërkoni nga unë të vi keq se sa keq jeni ju. Nuk më vjen keq se sa keq jeni ju. Farë në mëngë. Kjo është detyra ime. Por lideri i opozitës e keni për një gjë që as pak nuk e di se çfarë ka ndodhur. Kjo është detyra ime funksionale. Dhe sot keni kaluar Partinë Socialiste që bëj juve edhe më keq se çini. Jemenin e çfarë doni bash. Mos prit që keni mbritur. Vi keq se sa keq jeni ju. Detyra ime funksionale është të organizojë Partinë Socialiste. Të jo, jo, detyra juaj funksionale është të mbledheni, diskutoni po, si do i blini e do i vjen jo, jo, dakord, ju mendoni ashtu. Vetëm keqardhi me Edi Ramën e nuk presim dhe nuk duam. Kërkojmë minimalisht do të thashë tepër. Të mos fusim më turin në punën tonë. As mos kërkoj gjykata, as mos arrestoj liderin e opozitës. Këtë kërkojmë ne, besoj se nuk është e tepër kjo gjë. Ndoshta është e tepër. Dakord, pra, kemi fituar 10. Këtë kërkoj. Po në rrisi keni fituar, i keni bler, i keni marr, i keni çmontuar, i keni çuar zgjedhje për të gjithë sosialin e drejtë, nuk kam kuptim mas bëhet zgjedhje. Kështu e keni bërë dhe... Tani, se duhet ta mbyllim, e kemi tej kaluar kohën, po kam një pyetje shkurt për secilin prej jush, po vetëm një fjali, Abilekaj, po e njës me ty, me qënë se folëm për nota pak më para, ka vendosur Edi Rama nota, vlerësime për ministrat, qëfar note do i vije këse i qeveriet? Nga i njëshit e dhjeta. Po pyetje është, po se së shpyetje. Që do i vje? 4, 5, 8, 10. Pasi thash, të që thash, nuk ka kuptim të i vënotu nësaj qeverie. Po vërja një. Po s'ka kuptim, nuk ka pas një qeverie që ka pas... Me që është sistemi notave, pëse të më të shfrunze? Rezultatit është kë, në Shqipëri. Që asë një qeverie nuk ka marrë not kaluse në njerë.
Dhe prandaj është ka tentuar të qëndrojë pushtet në mjete të tjera. Sepse asnjë qeveri nuk ka pasur më të kaluese dhe njerëzit nuk e kanë dashur. Kjo është qeveria që është që ka mohuar çdo të drejtë, kjo përveç se ka përkeqësuar jetën e njerëzve, ka mohuar jetën ekonomike të njerëzve, ka mohuar dhe ato të drejta që nuk na shkonte më mendje i do mbisnim. Kështu që kjo është qeveria më e keqe e 30 viteve pluralizmit që kemi ne, 30 ca viteve, ca vajte, 32 po bën tani. Nga 92-shi. Dhe në qovë se tjetët kanë qenë 4, 3, 2, 1... Po pra të bërë të toja këto, kësaj sa i vëti? Kësaj minus njësh, po, mundja dhe. Minus njësh, okej, Çani. Për të përgjigjë është shkurt. Po, shkurt, pa. 4. 4. 4 me sistemin e vjetër, është ngelëse me fjallë. është ngelëse. Për 2 arsye. Po? Unë kam shumë arsye, po për 2. Këtë që po bënë me kryetaria e Imarës, nuk ja falë. Unë janë personalisht dhe shumë, me ja bilu janë shumë si puna ime i si ja falin. Dhe aji me sigurit do të apësoj shumë keq nga kjo histori, nga e vetë me gjithë që mund të apësoj. Kjo qeveri është pikrisht këtë krim që është duke bërë atje. Dhe mba një mund të erla, ta kejnë në arkiva. Të kam thënë njërë, gjithë ata që kanë vlefësuar Greqin, janë pëndua në fund, po janë pëndua rënd, shumë rënd. Dhe që kanë sulmuar, dhe që kanë fyrë, dhe që kanë. Një kjo dhe e dyta, sepse që u krakë kjo qeverin pushtet, unë që i përkash shrezës mesme, ndihemi kejt rrethuar, sepse jam taksuar për të ardhurat e mia me një taks të cilën përgjithësi se kam parë asnjëherë të më kthehet mbrapsht në benefit. Mirë. E di shumë mirë që në të shumë në raste më është vjedhur. Kështu që sigurisht vetëm për këto dy arsye, unë e votoj negativisht. Okej, zoti Klosi, çfarë note do i vini vetes ju? Po notën në fakt ne nuk ja vëmë dot vetes, notën e vë populli. Edhe po mendoja edhe në shifrat, në 2013 morëm rreth 68 deputet, në 2017 morëm 72, në 2021-shin morëm 74, në 2025 do marrim më shumë se në 2021-shin. Në 2015 morëm rreth 40 bashki, në 2019 i shkrim fare, su paraqitëm fare, nuk erdhën të merrnin notën kundërshtarët tam. 2023 morëm 54 nga 61 bashkë. Pra notën ta vënë njerëzit, ne mendojmë që marrim 10, Çani mendoi 4, Abdileka mendoi 1, Bozu mbas ka një shifër të vetë. Po në fund fare kjo që thon Klosi blen, është janë njerëz ata që të njerëz ata që të vlerësojnë. Edhe pse vota është inxhinierike, nuk ka rëndësi. Në finale fare rezultati është ai. Vota është, edhe ajo është nota që marrin qeverit. Vota popullore dhe a janë të zotët ose forcat politike, mfal. Do që themi unë Antoni s'kan asnjë vlerë në fakt. Edhe fakt ne mund të themi që do bëjmë 2030-ën Shqipërinë kampionë në turizëm, në teknologji, në inovacion. Formula 1 më zë edhe në edhe një nga atraksionet e Formula 1 në Shqipëri, por në rast se do të marrim votën e 2025-s, këto gjëra nuk i bëjmë dot ne. Prandaj ne punojmë që të marrim votën që të bëjmë ato çfarë njerëzit e premtojnë. Si jemi me vonesë. Mekanizmi zgjedhjeve do kishte bazë krahasimi nëse do flistim jo për zgjedhje të lira të ndershme, por për zgjedhje të cilat janë normale dhe pranohen me gjithë parregullësitë. Dhe Shqipëria, për hir të vërtetës, nga zgjedhjet e para të pluraliste të 91-shit deri në 2013-ën, ka pasur standarde në rritje të zgjedhjes dhe liderët që kanë pranuar nuk kanë futur duart. Ata kanë pranuar rezultatin dhe kanë mundësuar le të themi rotacionin normal, por nga 2013-a e tutje ne shohim një është pak të them standard të përkeqësuar. Ne shohim një rënim të institucioneve zgjedhjes dhe shohim pastaj edhe si në rastin e fundit luftën e pashëmbull që është bërë opozitës. I mohohet sigla, i mohohet vula, i mohohet emri kryetarit të partisë. Kërcënohen kandidatët e saj. Kandidati fitues i Imarës, arrestohet, vetëm se nuk lejohet as të bëj betimin ai. Vazhdohet dhe sulmohet në të gjitha frontet. Kapet gjykata kushtetuese, nuk lejohet në parlament. Pra, është një, le të themi, një sulm i mirë organizuar për ta zhbërë. Opozita
në zgjedhjet e fundit vendore, ka qenë në kushtet më të vështire ndonjëherë. Ndaj zgjedhjen ajo që thotë Çani që nuk do të hapi shqiptarë. Ndaj zgjedhjen. Tani le të flasim le prisni një sekond. Ata që mendojnë që do fitojnë më shumë, ja thënë në përgjithësi të kanë gjithmonë deficiencën e besimit të madh që kjo gjë do mbri. Këtë për fat keq e dëgjova edhe në fjalën e Zotit Klosi me gjithë respektin për të. Kur pikërisht në çastin që besohet që i pathyshëm, pikërisht ka hyrë krimi brenda dhe pikërisht në atë çast e ke vërtet dobësinë më të madhe. Tani le t'i kthehemi qeverisë së Tiranës. Notën vetëm, se kemi kohë. Jo, para sa kemi kohë. Unë personalisht nuk ta hyjë kam radikal, po unë mendoj që Edi Rama kur të vlerësohet vite më vonë, për dëmin që i ka sjellë shoqërisë shqiptare dhe pluralizmit shqiptar dhe gjithë konceptit të këtij vendi, renditit i dyti pas Enver Hoxhës. Nuk ka notë që mund ta them, por dëmet që ky ka ndodhur, që ka bërë këtu, është kjo është komplimenti i papaqë, është renditet i dyti pas Enver Hoxhës, komplimenti i madh shumë. Dhe më vjen keq them, jemi duke parë nga dita në ditë. Dëmet që i ka bërë vendit në nivelin afatgjat e ka të dytin pas Enver Hoxhës. Kjo është vlera, kjo është nota që unë i vëti. Ja dham të gjithë nga një notë qeverisjes, ju vazhdoni nesër prap në mbledhjen, besoj hermetike dhe ajo e nesër, në fund do ja u japin qytetarët, po dakord, notën e kam fjallën, po nuk i futemi më atë debati pas se si bëhen zgjedhjet në Shqipëri. Ju falenderoj zoti Klosi që ishit sot me mua. Çani faleminderit, Abilekat falenderoj, zoti Bozo faleminderit. Bashkë takohemi sërish nesër në orën 21, ndiqni Franco Egron me Balkan Talks pas emisionit Now. Natën e mirë.